Me mbrëmjen, nderuar teleshikues, ju flas nga studio Emisionit Opinion, në një emision I cili duket se është një lloj mode ose një lloj një fenomen I ri në shoqërinë shqiptare, një fenomen që kryesisht ka nisur në 20 vitet e fundit, por ndoshta ka filluar të ndihet, nuk e di mendoj sa filluar të ndihet, por gjithsesi është bërë I pranishëm kryesisht në këtë dekadë fundit, pra mbas vitit 2000. Bëhet fjalë për shopping manin. Pra për maninë e njerëzve të cilët në një farë mënyrë janë dependent, që janë të varur nga dëshira për të bërë shopping. Bëhet fjalë për çdo lloj shoppingu, sepse duket sikur gjithmonë fokusohet ose kryesisht fokusohet tek veshja, por njëkohësisht përtej kësaj, pra përveç manisë për të bler, ka shumë veta të cilët dalin që në mëngjes duke u vërtitur nëpër dyqane, madje ka nga ata që vërtiten jo vetëm dyqanet e shtrenjta, por edhe njerëz gati të moshuar që I është kthyer në një lloj manie të enden çdo ditë në tregun e hapur të rrobave në Tiranë. Por përtej kësaj, pra përtej thjesht një lloj shopping manie e cila ekziston dhe njihet si një fenomen në të gjithë botën, madje është një nga fenomenet e diskutuar sot, diskutojmë pak më shumë dhe se sa shqiptarët shpenzojnë për shopping, sa I mundsojnë të ardhurat e tyre mujore shpenzimin dhe në përgjithësi si po funksionon sot shoppingu në botë, si është reduktuar ose si është modifikuar ky shopping mbas krizës botërore të vitit 2008. Është një temë thash shumë e gjerë, po do të tentojmë ta fokusojmë sa më shumë në një panel prej 8 personash, duke nisur me zonjën Adriana Berberi nga Universiteti Marin Barleti. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zonja Berberi. Duket se ka marrë një goditje mania e shoppingut ose dëshira për të blerë në mas vitit 2008 apo jo? Në fakt, ashtu që tha dhe ju, edhe Shqipëria është përballur me një ndryshim të mënyrës se si qytetarët sillen ndaj buxhetit tyre familjar dhe të adresimit të shpenzimeve. Në fakt, mania për shopping është kryesisht 10-15 viteve të fundit. Po, këtë do thoja, sepse në fakt edhe pagat e viteve 91, 92, 93 nuk është se të lejonin, aq shumë sa të mund të kishe. Kurse përpara edhe nuk kishe ku të çarë të blije. Po, e tjetra pastaj ka të bëjë dhe me lirinë e lëvizjes, e cila gjithnjë më shumë ka ardhur duke u zgjeruar, që do thotë që shoppingomania nuk është se u kultivua thjesht vetëm në Shqipëri, por dhe me udhëtimet e atyre një individë të cilët kishin mundësi të shkelin jashtë. Fenomen tërësisht I importuar apo jo? Patjetër. Që kryesisht ka ardhur është I lidhur me ekonominë e tregut edhe me shtrezimin që krijon shoqëria, me grupe të cilat kanë në botë kur ka filluar të ndihet si fenomen? Atëherë ka patur 2 etapa në vlerësimin tim. E para është deri në vitet 70 ka qenë një konsum normal, pastaj futja e teorisë konsumit si një mekanizëm për të nxitur më tej edhe vetë prodhimtarinë e ekonomisë kapitaliste, I nxiti njerëzit për të blerë gjithnjë më shumë, sepse ndryshoi raporti cilësi-çmim dhe njerëzit kishin nevojë për të konsumuar më tepër, pra u nxit me sistemin e kredive, me sistemin e mbështetjes financiare. Pra një fenomen disa dekadash. Patjetër, është më shumë se 30 vite. Ati që mund quhet shpërtimi I tregut kryesisht. U konsiderua si mekanizëm nxitja e kërkesës konsumatore për të arritur, për të patur një ofertë më të madhe në treg dhe për të realizuar gjithë politikat e tyre pasaj, jo vetëm sociale, po dhe politikat e zhvillimit. Faleminderit Ermal Hasimja nga Universiteti I New Yorkut. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Jeni shoppingoman? Jo. Çdo më thënë jo. Se ne shoppingomania kuptojmë vetëm që duhet shkosh të blesh kostum, xhaket apo xhinse. Mund të jetë të tjera, ka një dependent ndaj elektronikës, ka njerëz që po. Jo, po ja dakor shembulli me që përmendi domethënë zonja. E kam refleks që nga koha kur kam qenë student në Paris, kanë qenë janca dyqane aty, Gibergjen. Aty shkojnë të përplasin gjithë studentët. Sot e kësaj dite kur shkoj aty futem dalë me nga 20-30 libra. Kur isha student shkoja se I gjem me çmime të lira. Tani shkoj sepse më është bërë Bulvar San Michel e ke më të madhen, po. San Michel, po, dhe mund të rri 5-6 orë duke shëtit se ka pafund, domethënë 5-6 orë duke shëtit aty. Kurse për çështjen e blerjes së rroba e kështu pastaj po ska një lloj shoppingu është dhe ky. Brenda. Jo, shopping, po ne sot me shopping nuk kuptojmë diçka tjetër. Në fakt që ka qenë ndryshe edhe nga më përpara. Nëse më përpara shoppingu ishte një lloj atributi ose një sport kështu I shtresave pak më të pasura le të themi. Do ta diskutojmë pas tani. Sot tash është shtrirë zgjerimi I klasës mesme dhe mundësimi I klasës mesme ka lejuar që shoppingu të kthehet më masiv. Është bërë dhe moda më aksesible. Unë thash, madje ka një lloj dependencë, kam parë një kronikë televizive që fliste për gra, kryesisht moshuara mbi 70 vjeç, që ishte kthyer në mani të shkonin të kontrollonin për ditë në tregun e hapur të rrobave në Tiranë. Kjo ka të bëjë më shumë me gratë se sa me kohën, ëh? Si ka të bëjë me? Me gratë, gratë mund ta përballojmë psikologjikisht idenë që 3-4 orë. Se burrat përballojnë dot, ëh? Jo, unë futem në dyqan, nuk mund të futem mirë, po se pata idenë që do blej diçka. Ashtu, ëh? Po gratë që futen sistematikisht në dyqan, rrin 2 orë dhe s'blejnë asgjë, duke e ditë paraprakisht se do blejnë asgjë,
Kjo për një mashkull është i çik kështu e vështirë për të kuptuar, po. Elisa Spiropali, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Ju I takoni të jeni grupi që hyn dyqan, rrit 2 orë dhe s'ble asgjë, që tha zoti Hasimja. Unë mund t'i përkas atij grupi, po edhe unë nuk duroj dot të hyj në dyqan pa e patur qartë se çfarë do blej. Nuk qëllon ndonjëherë tezësh për dyqane për të parë dhe një gjë që të del përpara ose në një gjë të bukur që s'ka shkuar në mend? Përgjithsisht blej gjërat e nevojshme. Jo gjëra shtesë, pra di çfarë dua të blej, shkoj me një qëllim të saktë, blej dal. Je varur nga shoppingu? Jo, absolutisht jo. Fare? Fare. Hyn, ble, del? Pra, unë kundërshtoj atë që tha Hasimja pak përpara. Që femrat hyn edhe dalin nganjëherë dhe pa blerë? Absolutisht jo. Unë hy, shoh, blej, dal. E shikon Hasimja që ke gabim perceptimin për femrat? Përjashtimi konfirmon rregullin se shumica e femrave që njoh unë e kanë këtë talentin që të futen 3-4 orë dhe dalin pa blej gjë, duke e ditë shumë mirë që nuk do blejnë gjë, domethënë, që në fillim. Po futem për të parë një herë. Ja të futemi të shikojmë një herë. Zefina Hasani, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Tani jeni ju që hyni dhe dilni pa blerë gjë. I bie që paka shumë kam përshtypjen që do dalim që nuk jemi të varur nga Mania. Edhe unë jam... Është dhe një standard ky Shqipërisë që ndryshe ndodhe ndryshe flet televizor. Unë kam një natyrë të tillë që edhe nëse hy për të bler, e provoj, më ka ndodhur bashkë me një miken time që kemi hyrë në një outlet me dëshirën sigurisht për të bler gjërat e domosdoshme dhe gjërat që mund t'i gjesh, ka mundësi t'i gjesh shumë më mirë me çmime më të lira dhe me cilësi më të mirë në outlet. Kemi hyrë, kemi provuar dhe kemi hikur sepse na nervozoi ajo pjesa e zhurmës së outletit e ajo pjesa e ngarkesës që të krijon ky lloj shoppingu. E ke mani shoppingun vetë? Pëlqen? Shumë rrallë në kohët kur mund të jem shumë e ngeshme, por është aq rrallë sa them që jo, nuk e kam këtë lloj varësie për shopping. Nuk e ke nga asnjë lloj shoppingu? Nga asnjë lloj shoppingu. As tek librat, siç e kishte zotja Hasimja. Nëse do quhet tek librat, por jo, dhe librat I marr në kohën kur dalin librat e ri, kur informohemi që ka, domethënë nuk hy, edhe në librari nuk hy me idenë për të hyrë në librari dhe me manim vetëm për të bler. Shkoj dhe aty për të bler librat që duhet I blej, që dihet që duhet I blej. Joni Peçi, stilist, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Jeni dependent ndaj shoppingut? Unë vetë po, por për vete nuk blej asgjë. Gjithmonë më ndodh që futem, kaloj orë të tëra në rrugën ku bëj shopping shpesh në Itali apo në vende tjera. Dhe kur kthehem në shtëpi, vetëm kujtohem që kam harxuar shumë para, por asgjë s'kam blerë për vete, sepse gjithmonë blej për miqt apo për familjen. S'ka rëndësi, po mania për shopping, nuk ka rëndësi e ble për vete apo për tjerë, po e ke manin të hysh në dyqane të shosh. Në këtë debat që u hap midis zotit Hasimja dhe dy zonjave, kush ka më shumë drejt? Unë mendoj që zotria ka drejt, sepse femrat femrat janë më të prirura, sepse nuk blejnë zakonisht vetëm për vete, por blejnë dhe për, detyrojnë shpeshherë që të blejnë dhe për të dashurat apo bashkëshortin. Po ne folëm për veten. Por prap shopping është, prap një lloj fenomeni që të prek është mos i krahasot unë mendoj që si të blesh dhe për vete, dhe për të tjerët. Në momentin që te kalon masën dhe e bën shpesh këtë gjë, kjo është një lloj... Te kalon masën, po flasim për varësinë, se ti mund mos blesh, po të kesh mendjen që nga mëngjesi me idenë që ti jetë një pjesë e rëndësishme e jetës tënde. Unë vete kam këtë gjë, por ndoshta është si... Një shumë njerëz që e kanë? Pafund. Pafund. Dhe në Shqipëri? Dhe në Shqipëri. Dhe meshkuj? Edhe meshkuj. Që fillojnë... Por në rast se do të bëni një bilanc, janë meshkujt më tepër apo femrat, rezultojnë femrat si përqindje më e madhe. Por dhe meshkujt e kanë këtë. Që janë më dependente ndaj shoppingut. Unë kam miq të mi për shembull që janë meshkujt dhe blejnë rroba pafund dhe asnjëherë nuk I shoh të veshur me ato rroba që blejnë. Dhe zakonisht pastaj I falin shpeshherë me gjithë etiketa, se ju të kalon moda. Mua më ndodh. Floriana Garo, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Është dimension I rëndësishëm në jetën tuaj? Shoppingu? S'po them shoppingo mania, se sa po e them mania, thonë gjithë nuk jemi. Kur e them shoppingu, pastaj po. Po, është I rëndësishëm. Është I rëndësishëm. Mua moda më pëlqen, jo vetëm shoppingu të shkuarit në për dyqane, po edhe të parit në internet.
Do t'ju tregojmë pas se kam një tabel ka kaluar blerjen dyqan, blerjen internet sot në Shtetet Bashkuara të Amerikës të paktën, po? Po që është një aspekt i rëndësishëm. Pra, shpenzon kohë dhe në internet duke Shpenzoj parë? kohë duke parë, shpenzoj kohë për dyqane duke parë. E nisë në fakt internetin për të parë dhe pastaj ble, në fund? Me raste blej, kur e kam darë mendjen që të blej diçka e blej, patjetër. Nuk blej diçka që ndoshta nuk duhet po të pëlqen? Jo, blej. Nuk mund të them që nuk blej diçka që qëllon shpesh që futem diku në një dyqan edhe blej diçka që se kisha menduar, vetëm se më pëlqen. Vetëm se të pëlqen dhe del një. Po? Kjo është epidemia e re që i ka prekur femrat, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën. Mbrëm u prek si tem kjo në një grup miq që ishim, sepse po bëj një fest dhe po diskutoheshin çfarë do të vishnin të nesërmen kështu, dhe pothuajse 80% e grupit që ishte aty të gjithë kishin porositur në internet dhe brenda pak ditësh i kishte ardhur. Pra, po kthehet interneti një përdorim dhe në Shqipëri, thua? Absolutisht, po. Edhe tek ne? Vetëm është problemi doganës më shumë, ka disa probleme tjera që pagesa shtesë që duhet bësh, jo... Po, përshim, është më shtrenjtë se sa ta blesh në dyqan, për arsye se diku u livën, diku se këtu është shumë më e leverdishme ti është diku jashtë, porosisht është në internet. Megjithatë është çështja e pamundësisë, kur ti ndodhesh, nuk lëviz dot, kur duhet diçka, po ka filluar të përdoret masivisht. Absolutisht, po. Dhe shpesher dhe në internet mund të gjesh gjëra që nuk i gjen në dyqan, por ke atë lirshmërinë që të futesh dhe të kërkosh pafund dhe të gjesh ato që të intereson. Që në dyqan ndoshta nuk i gjen dot. Sepse interneti jep më tepër mundësinë, sepse mund të shofësh, mund të shikosh shumë dyqane në të njëjtën kohë duke klikuar në internet, ndërsa të duhet më tepër kohë për të shkuar nga një dyqan tek tjetri i cili ka më specifika. Gerti Janaqi, psikolog nga Universiteti i Tiranës, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Çfarë është shopping mania? Shoppingomania, po e them ose na doone kemi më thjesht. Është një sindromë psikologjike, për cilën është shkruar që në vitin 1917, në fillim të shekullit 20, në vendet më të zhvilluara, njihet kryesisht si varësi ndaj procesit blerjes, e bazuar në 3 hipoteza, nëpërmjet cilave ne trajtojmë klientët tanë. Po. Hipoteza e parë është hipoteza kulturore, ose varësia ndaj të blerjes, është e diela familjare ku shkohet në një qendër tregtare dhe ti shpenzon para. Është pasioni ndoshta nuk e planifikuar fare, ti shkon thjesht për një kafe ose për të argëtuar fëmijët dhe ti hyn dhe ngel pastaj nën efektin e stimujve, marketingut fort që bëhet sot, uljeve që ne shohim në gjithë qendrat e mëdha tregtare. Ka një element dytë ose një hipotezë dytë psikologjike e cila lidhet kryesisht me kompensimin e çrregullimeve të humorit që kanë kryesisht njerëzit, që do të thotë të blerit, shihet. Thonë shpesh femrat, isha e mërzitur, i kputa ca të blera dhe e kalova. Blerja shiftet si rikuperim i pjesëve dëmtuara të vetes, i një imazhi më të bukur, i rritjes humorit dhe gjëzës emocionale të ngarkuara. Dhe është vërtet ajo që thotë Ermali, sipas statistikave të organizatës europiane të psikiatrisë dhe psikologjisë, 80% e njerëzve që vujnë nga sindroma e shoppingut janë femra. Dhe 6% Shtetet Bashkuara të Amerikës ishin rënd të varura, pra addiktit nga shoppingomania. Dua të bëj edhe një sqarim për sa i përket sindromës shoppingut, në mënyrë që mos krijojmë panik që po bëre blerje dhe ti detyrimisht ti je prekur nga kjo mani. Domethënë në rasti hyn në patologji ose hyn në klinike atëherë kur ti shpenzon më shumë se ç'ke. Sa të ardhurat e tua. Dhe fillon dhe merr borxh ose je borxhli ndaj markës dyqanit. Në sistem në rit kredit kartave hyn në borxh. Kjo është më e tmerrshme domethënë. Me rrogat që janë në Shqipëri bie që të gjithë femrat shkojnë nëpër klinika sepse me çmimet që janë, me fjalë në qarkullim. Me të ardhurat, jo vetëm rrogat. Të ardhurat mund të jenë dhe burime dytësore, që janë të ardhurat që vinë nga familja, të ardhurat që vinë nga një pronë, të ardhurat që vinë nga një punë e dytë. Domethënë të ndajmë rrogën me të ardhurat. Si? Jo të gjithë e kanë ato mundësinë. Është edhe kjo që secili adresohet në cilësinë e produkteve që ka mundësi dhe ti përdori. Që është mundësi, ne flasim kur dalin te mundësisë. Për nivelin e lartë. Kur flasim kur dalin te mundësisë, prandaj e përmenda. A është një fenomen që po shfaqet dhe në Shqipëri? Unë mendoj që ne jemi ende herët për të evidentuar. E para nuk ka studime, e dyta besoj që në këto 20 vjet demokracinë ende nuk e kemi rritur tempin e shoppingomanisë për të diskutuar është kthyer në shqetësim. Tempin e shoqërisë konsumit. Tempin e shoqërisë konsumit. Për shembull, psikologjikisht vendet më të prekura ishin në Europë, aksi Francë, Gjermani, Angli, ndërsa Amerika, Kanada dhe Brazili kanë, le të themi, numrin më të madh të specifikave klinike për sa i përket shoppingomanisë. Shqipëria besoj që ka një lloj trendi. Ne nuk kemi të dhëna eksakte. Tirana ka një lloj trendi sepse numri i qendrave tregtare është shumë më i madh, bazuar në një princip marketingu shumë të fortë.
ka njërisi që janë këto ofertat e telemarketingut edhe në Shqipëri që ofrojnë kanale toksore, konsumohet shumë për reklam televizive, e cila modelon sjellje shoppingu. Tirana është edhe një qytet i cili ofron dhe mundësinë e dyqaneve të vogla. Në çdo rrugë ti mund të gjesh diçka. Kështu që gjithë kjo mori si fotokopi janë ato. Si fotokopi. I bie pikës tek dyqani i parë del ke i fundit e njëjta pikë. Dhe sigurisht kemi letër kopjativ. Të paktën në mendimin tim personal, unë bëj lloj krahasimi me vendet e tjera, duke qenë se shqiptarët kanë vujt një sistem 50 vjeçar i lloj uniformiteti në mënyrën e të menduarit, veshurit e tjerë. Ndoshta në argëtimin ton mendor vazhdon kjo uria për të blerë rroba. Ose nuk kemi një lloj dhe i ndajnë rroba të mira dhe rroba të përditshme, është ai versioni. Ose nuk kemi një lloj skematizimi se ç'duhet blem dhe për çfarë na duhet. Ende nuk funksionon kjo logjik. Po kjo nuk funksionon. Statusi pastaj, ka plot njerëz që përpiqet kompensojnë boshllëqet që kanë status me pjesën e dukshmërisë pastaj aparencës, edhe kjo shfaqet kryesisht në blerje gjëra. Ka lidhje me një lloj filozofie të menduar, jo thjesht me status. Ka plot njerëz që njohin që do shkojnë blen diçka firmato, jo sepse kanë një lloj garanci që është më e mirë, po sepse duhet t'ju tregojnë tjerëve që është firmato dhe nuk është çështje mode aty për atyshme ose mburri aty për atyshme. Është çështje e vlerësimit statusit të tyre. Domethënë tregojnë që un kam një status caktuar mund. Kjo tregon që shoqëria ka filluar të ketë një lloj. Nuk e kanë në raport me shoppingun, e kanë me raport me idenë që un duhet të tregoj që kam lek, domethënë kjo është ideja. Po mund ta tregosh edhe ble një makinë që s'ke pasaj. Edhe me makinë patjetër. Është një fenomen që bota e ka kaluar. E ka kaluar patjetër në Shqipëri, që është një paguar që stabilizuar. Po, si që jashtë shkojnë më shumë drejt cilësisë, njerëzit orientohen më shumë nga cilësia e rrobave, sidomos shtresave larta. Raporti cilësi-çmim. Po, si sa këtu thjesht duan firmat. Po është ende shoqëria e pa stabilizuar. Elona Varfi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Sa e varur jeni nga shoppingu? Atëherë do të thoja që shoppingun e kam një nga aktivitetet e mia të preferuara, por nuk jam e varur prej tij. Siç thanë dhe kolegët më përpara, që do dalim gjithë që jemi të varur, por nuk është standard Shqipëri. Ndryshe mendon njeriu ndryshe për televizor. Jo, nuk është kjo, është që duhet të vjet një kufi shumë ta kuptojmë se kur është varësi dhe kur është thjesht një është thjesht një mbushje nevojave që ne kemi, sepse veshja është dhe një nevojë. S'diskutohet që ne se s'është asnjëherë thjesht mbushje nevojës. E te kalon mbushjen e nevojës. Në momentin që ke një vet kontroll, në momentin që shpreh dhe kreativitetin tënd me bleret që blen, është deri diku okay, dhe që blen atë që ke në listë, që unë do ta theksoja që duhet t'i përmbajmë atyre që kemi dëshirë dhe nevojë t'i marrim. Në përgjithësi unë mbahem në listë, përmbahem listës dhe këtë e kam edhe kur dal për shopping, nuk dal çfarë të m'dali përpara, di çfarë do marr dhe mundohem të marr atë që kam dhe në buxhet për momentin. Vetëm unë hakam nga gjithë ju këtu që shkoj edhe blej gjëra që më pëlqejnë. Dhe realisht është e lidhur me faktin që nëse jemi të orientuar që blerit i bëjmë jo në Shqipëri, i bie që në një mundësi produktesh të cilat të pëlqejnë nga cilësia, të përshtaten me stilin dhe me veshjen tënde, pavarësisht se nuk e ke parashikuar, nuk po them se është jo e nevojshme, orientohesh. Dhe unë nuk është se shkoj ndonjëherë me listë, është një nga kritikat që mund të bëjnë dhe në familje, në qoftë se shikoj një gjë që mendoj që më duhet dhe është e mirë, që s'ka shkuar në mendje, që mund mos ta kem patur te prioritetet e mia e marr. Ndërsa varësinë e shoppingut, që të mos dalim që jemi të varur, e kam patur për kuzhinën. Domethënë kudo që të shkoja, varësisht nuk ka do futesha të shikoja elementet e pjatave, të gjithë atyre, të themi mekanizma që ne na duhen për t'i përdorur në kuzhinë. Dhe kur qelloj në një moment që duhet të ndroja shtëpinë, pash që mund të kisha 3 gjëra nga e njëjta vegël të themi, sepse nuk e mbaja mend që e kisha marrë, më kishte pëlqyer, e kisha marrë një herë tjetër. Dhe merr edhe një herë dhe e kisha marrë edhe një herë. E kam dhënë me filxhan kafe këtë. Po, jo, nuk ishte me filxhan kafe, se filxhanët janë gjithmonë të ekspozuar, por ishte, kështu që shopping mania ka të bëjë me pasionet. Pra nëse njeriu ka dëshirë që në momentin që shtron tavolinën, kërkon që ta ketë kombinuar edhe mbulesën me fajancën që shtron apo me modelin e pjatës, sigurisht që orientohet drejt asaj. Po janë sakrifica që njeriu i vendos raport me vetveten. A është e vërtetë ajo që tha zoti Janaqi që është kryesisht atributi i vendeve të pasura? Apo është dhe i vendeve në zhvillim? Po, vendet në zhvillim përpiqet të kompensojnë. Dhe unë them që, të themi, 10 vjeçari i fundit tregon pikërisht këtë gjë, një lloj mungese dhe një lloj riorientimi të individëve. Kjo është shpërndarja e shpenzimeve për produktet kryesore në vitin 2010 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fakt kanë dhënë kujdesi për shtëpinë, kjo parashikon qiranë e shtëpisë ose këtë maintenance.
Ndërkohë që gjitha riparimet që duhet bëjnë ata për punë riparimet dhe gjithë gjërat tjerë, pra qira, maintenance, të gjitha, ndërkohë që 16% jo merr transporti, 11% sigurimet shoqërore dhe pensioni, 13% ushqimi, shpenzimet e tjera shkojnë diku ke 7%, që i bie të jenë shpenzime e shoppingu, ndërkohë që ka një rritje të frikshme kozmetika. 4% në një familje amerikane, ndërkohë që është numri 1 i shitjeve online në mos gaboj në 5 vitet e fundit. Ndërkohë që, më falë, se bëhet që në Bashkimin Evropian dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës fillim, Bashkimin Evropian, shpenzimi për rroba ka rënë dhe është rritur ai që quhet kujdesi për shëndetin, ku hyn edhe produktet kozmetike, shpenzimet në palestra, në pajisje për vrapim e tjera. Ndërkohë që kjo është një statistikë e të dhënave konsum mujor për familje, për frym, po për familje, në fakt, se është në Shqipëri. Në Shqipëri, burimi është një stati, 50% shkojnë për ushqim dhe pije. Ndërkohë që këtu e kishim ushqimin 13%. Pra gjysma e të ardhurave mujore të shqiptarëve shkojnë për edhe hamçik, nëse kemi dhe qenë. Jo, ka të bëjmë strukturë. Po, ndërkohë që duket se mallra dhe shërbime janë tek 6%, në mos gaboj këtu. Jam veshje dhe këpuc 6% tjera, pra mallra me gjithë veshje, ne shkojmë rreth 12%. Po kujdesi për shtëpinë, të është para? Besoj sepse shumica e shqiptarëve kanë... Ajo statistika 5% për veshje dhe për këpucë në Shqipëri është kom... 12%, 13% e kanë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Jo, më fal, jo, 7% e kishim. Po, është në fakt të dy kartografik për mua, edhe nga pikpamja e njohjes së strukturës ekonomike të shoqërisë shqiptare, tregojnë pikërisht atë problem që kemi ne sot, që një familje mesatare i duhet realisht gjysmën e buxhetit, bile unë do thosha edhe diçka më shumë, ta adresoj për ushqimet. 27.6%, 50 e kanë më naty, paka shumë po. Duket pasat e ndryshimi me strukturën e shpenzimeve. Ndërkohë që duket se shpenzimet për blerje i ka të njëjta me ato të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Jo të njëjta, se 6 me 13 nuk është njësoj. Dhe keni parasysh që... 7% shpenzimet tjera, dhe 4, 11, 6 edhe 6, 12 tu. Sepse ke 6% mallra, 6% veshje dhe këpucë shkojnë 12. Atje shkojnë 11%. 11%. E para duhet kemi parasysh që shoqëria amerikane është një shoqëri e konsumit dhe të paktën të gjitha ata që kanë patur mundësi ose të studiojnë ose të jetojnë atje, shikojnë që në jetën e përditshme 90% e popullsisë amerikane është shumë sport, në kuptimin e mirë të fjalës. Nëse si shpjegohet si fenomen, që shqiptarët kanë në përqindjen e shpenzimit, të po e quaj për veshje dhe për gjëra tjera, gati të njëjtën standard që kanë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Sepse tentojnë, pavarësisht se gjysma e buxhetit ju shkon për ushqim, tentojnë të plotësojnë ato mangësi që i kanë në dëshirat e tyre. Përpara mund ta mbyllje gjithë dimrin me një pardysy, kam përshtypjen që sot askush nuk pranon që të ketë në dollapin e tij në kuptimin mesatar e lartë, sepse duhet kemi parasysh që ka të familje të varfra. Po ju shemi nader malje. Jo, po shoftejer, po jo, po janë dy, kam përshtypjen që janë kategoritë që nuk përputhen me njëra tjetrën. Nuk ka tamam një ndarje, po s'ka një ndarje, jo, po nuk keni, po nuk keni arsimin për shembull këtej nga ana amerikane, duhet të futet shpenzimet tjera ose me një vend tjetër, po. Shpenzimin e arsimit. Këtu s'ka dhe amerikanë, ndërkohë që arsimi atë është goxhaj shumë i kushtueshëm se sa ne. Mund ta ketë futur shpenzimet tjera. Po edhe aty më duket çudi, kurse nga ana tjetër duhet kemi parasysh sa më të ulta janë rrogat, aq më tepër të harxojnë njerëzit për kuptohet që ajo për masa që do zej ushqimi, dhe aq më pak do të bëhen pjesa tjetër. Nuk po merrem me ushqimin, po merrem vetëm për shoppingun, nuk po krahasoj shoppingun. Duket në të njëjtën masë me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra pasioni për të blerë, po flas veshje dhe rroba kryesisht, është gati në të njëjtën nivel. Unë mendoj që ndoshta në Shqipëri është akoma më e madhe kjo përqindje. Shumë më e madhe, sepse shpesh herë shqiptarët. S'do të flasim për Tiranën, keni parasysh që ato statistika janë të ndërtuara për 540.000 familje. Unë flas për sa i përket veshjeve, sepse ka lidhje me profesionin tim, dhe unë shikoj njerëz për shembull që dhe pse nuk i kanë mundësirat financiare për të blerë një veshje apo një palë këpucë, ato mundohen t'i marrin nga ky 50% që e kanë për bukë dhe të vishën. Siç mund shohësh fenomenet për shembull që ka akoma shtëpia që janë me mullarin me kasht për jashtë dhe kanë X5-ën e fundit para makinës. Është çështje e pastabilitetit. Por dhe kjo futet ke paradokset sepse nuk dinë shpesh herë ndodh që nuk dinë bëjnë bilancin ndërmjet shpenzimeve që kanë për të shpenzuar për ushqime dhe ato për veshje. Nuk dinë ballancojnë siç duhet. Nuk dinë ta ballancojnë sepse ofuria për të blerë një palë këpucë që nuk i ka dikush tjetër, apo një xhaketë që se ka dikush tjetër, është shumë e madhe se sa uria që mund t'i
mund t'i vi nesër. Çështje e vendeve të pasura, jam dakord me Gertin, po dhe brenda vendeve të pasura është çështje e mahallave të pasura, e lagjeve, e shtrezimit, po sigurisht, dhe brenda këtyre që ne quajmë mahalla, pra lagjet e të pasurve, është interesante se si studimet tregojnë që shoppingu është problem o i atyre që fitojnë shumë, pra shopping mania, o atyre që s'kan, pra atyre që s'kan fare. Nuk është atributi klasës mesme? Jo, klasa e meshme shpenzon, po aman tenton të shpenzoj në mënyrë më të kujdesshme, pra ku shkon në dyqan, tenton të marrë me shumicë në vend që të marrë gjëra të blej, pra të shpenzoj për luks. Kurse shtresat e larta dhe ato që s'kan asgjë, të gjitha lekët që kanë, tentojnë ti shpenzojnë, sepse s'kan ku t'i çojnë tjetër, pra nuk janë shtresat cilat akumulojnë për trashëgimi, le të themi, për të ardhmen, për fëmijët e tyre. Në Shqipëri, unë nuk mendoj se shoppingu është problem në kuptimin që e shfaq Gerti, pra një problem që vjen nga boshësia e jetës. Përkundrazi, unë mendoj se shoppingu mund të jetë çështje e një grupi tejet vogël njerëzish. Një minutë, me ke shumë drejt, po duhet kapim parasysh edhe një gjë tjetër, që nuk është tamam shoppingomania që foli zoti Janaqi, po. Jo, e kam të qartë. Filozofinë që një shoqëri, pse po të sjell një shembull, ka qelluar që në për vizitat për universitetin, e kemi përfaqësues universitetesh këtu, në një sallë me student kam vënë mbi tryeza, në kohën kur kam shkuar për biseda, të paktën nëse salla ka qenë me 200 veta, 50 prej tyre që mbajnë çanta Louis Vuitton, që jam i sigurt që janë falso. Por pse një student duhet shkojë të blejë një çantë falso që mban emrin Louis Vuitton dhe mos mbajë një çantë siç mbajnë studentët në 90% vendeve të botës? Është karakteristike e vendeve. Kjo pra tregon një lloj dipendence. Kjo është dipendencë indirekte ndaj shoppingut, ndaj firmave, ndaj markave, ndaj stilit jetesës. Po kjo shpjegohet lehtësisht, është karakteristike e vendeve që kanë dalë nga një mungesë shumë e madhe e materiales, pra njerëz që s'kan pasur asgjë dhe sigurisht pastaj tentojnë drejt konsumit, tentojnë drejt mallave të shtrenjta, pra kompleksi i të mospasurit i shtyn njerëzit ka blerja. Kjo është, por shopping mania në kuptimin parësor të fjalës vet, pra si problem psikologjik që vjen nga vaniteti dhe nga të ardhurat e tepërta, nuk ekziston. Jo, ka njerëz që hyjnë në borxh, jo thjesht. Mund të bëj vetëm një sqarim në mënyrë që mos kemi një shkuptime gjatë debatit. Deri në vitin 1985, të paktën ato që quhen manuale diagnostike smundjeve mendore në psikiatri dhe psikologji, shopping mania konsideroheshe si çrregullimi i impulsit kontrollit. Isha gati smundje. Fazazh sëmur, domethënë shoppingomania nga 85-a e më pas nuk ekziston më në manuale diagnostike, pra nuk konsiderohet më smundje. Jemi smur gjithë si botë me. Po, konsiderohet si një lloj çrregullimi sjellor. Dhe problemi një pjesë e çrregullimit? Një pjesë e çrregullimit sjellor. Unë dua të bëj një gjë të qartë. Ne e konsiderojmë problem psikologjik kur ai dëmton financat. Në momenti që dëmton financat e një individi, në momenti që krediti shkon... Një dëmtim është ai që ti hyn tej mundësive të ardhurave që është, që do thot karta jote e kreditit kalon limitin që ti mund ta shlysh. Po një tekalimi financave është ai që tha zoti Peçi, që ti rri pa dark, kurse në dark një vakt edhe e hap tek shëndeti. Dëmtimi i financave psikologjikisht është shumë i fortë, sepse të dëmton marrëdhënien sociale, se mund të jesh i martuar. Të tjetërson si individ, sepse mund të jesh single dhe do kërkosh për një partner që ka para, të plotësoj, këto janë fenomenet e tjera. Gati një ves, ë? Po kthehet në ves. Me varësinë e alkoolit. Prandaj them unë që deri në momentin që ti nuk dëmtohesh financiarisht, je okay. I përmbush gjithë nevojat e tua, gjithë prioritetet tua. Në momentin kur ti shkon për te mundësive, po çështja është edhe brenda kësaj përmbushje me çfarë kosto përmbushet, që do thotë sa ti kufizon gjërat e tjera, prandaj ju thash aty kujdesin ndaj trupit, ndaj gjitha, ndërkohë që gjitha këto i heq dhe i kalon në një buxhet që shkon për shoppingun. Po, ja një minutë. Prandaj nuk është problem dhe në Shqipëri, sepse këtu nuk ekziston akoma i mirëfillt ai sistemi i kartave të kreditit. Ndërkohë që, po domethënë që studentët mund t'i marrin, që të gjithë janë të pajisur me to dhe mund t'i shkojnë me borxhe në mos direkt. Po është disi më e vështirë. Me veshjes që kanë të njëjtat libra shënimesh, për veshjet që bëjnë grupet saktuara, individ që shkojnë dhe blejnë vazhdimisht, pa shlyera. Diku ke libra për ushqimet, ke në dyqanet më të mira të Tiranës. Një dyqan që taktuam me Bizhush, se s'dua të përmend emrin, kishe 78.000 euro borxhe nga njerëz, 78.000 euro borxhe nga njerëz relativisht që kishin bler bizhu dhe nuk i kanë shlyer në 14 muaj. 14 muaj, pa llogaritur ata që i kanë shlyer. Po, mbaroj. Po jo,
ky është problemi me shqiptarët, që po ta kishin këtë mundësi për të patur të gjithë një credit card që mund të bënin blerje dhe online dhe në vërdyqane, do ishte problem. Çdo vendi botës do blinde, po ta kishin credit card. Po, prandaj është problem dhe në Amerikë, domethënë, edhe futa në borxhe shumë kanë probleme pastaj familjare, gjëra të tilla. Ky është problem për një grup shumë të vogël. Domethënë, në Tiranë nuk është ky problem shqiptar. Domethënë, po tu thosh nëpër Shqipëri, njerëzit nuk është halli çdo blej në dyqan. Po prandaj ju përmenda studentët, të cilët dalin tej mundësisë tyre, qoftë dhe për të blerë një gjë false për t'i dhënë vetes një status. Po, ajo është një kategori që kërkon status. Studentët vinë po ashtu edhe nga rrethet varfra, dhe nga qytetet varfra, dhe nga familje që mezi mbajnë Tiranë për të kryer studimet, dhe ndërkohë tentojnë drejt gjë e tillë. Hym bashkë ajo. Unë kam shumë kontakt me studentët e përveç çantave që kanë teme false, studentët kanë të gjithë iPhone tashmë, dhe jo vetëm studentët, po mund të shkosh 8 vjeçare në fillore, edhe thonë që pse e ka bler shoku, dhe kjo është një nga influencat. Është dhe një nga influencat, pra është patologjike, është si smundet e tjera, por ne neglizhojmë në jetën e përditshme, mund njohim njerëz të tillë dhe themi është financarisht i papërgjegjshëm në mënyrën se si sillet, ka mundësitë gjithmonë ajo shkon në problematik me kartat, as diskutohet, sepse njerëzit që kanë varësi nga blerjet, qoftë kjo se thamë vetëm blerjet për femra, të meshkujt për shembull nga elektronika, makinat, kanë varësi të tmerrshme, po dhe e vajtura në restorante meshkujve është një shpenzim që unë them është varësi në një farë mënyrë, pa diskutim, por që të meshkujt e shoh në më të madh në numër këtë lloj shpenzimi. Femrat kanë më tepër veshje, është e lidhur dhe me atë që tani kërkohet imazhi në mënyrë globale, është përhapur kjo ide e femrave të perfekte, të vishesh mirë, dhe do ndjekin këtë lloj imazhi dhe do mundohen të harin të bukurën me kozmetikë dhe me veshje. Prandaj femrat janë më tepër në këtë lloj grupimi, shohim të varura. Kartat e kreditit ekzistojnë dhe gjithmonë bëhet problem financiar, as diskutohet. Ti do kalosh muajin tjetër, derisa shofër që e ke, por këto karakteristika kur e shikojmë që është problematike nuk është vetëm kjo, është dhe ti kur nuk e di kush e përmendin përpara që blejmë diçka dhe ne e lëmë etiket. E lëmë, ajo është problematik se ty as nuk të duhet fare, e ke varur në dollap, domethënë blen gjëra me lekë që si ke, për gjëra që nuk të duen, edhe... Ky është kurthi që ka ngritur bota për pjesën më të madhe të konsumatorëve. Kjo është babulli që plasit. Ose e gjen diku me ulje, të duket sikur e ke gjetur me i çmim shumë më të mirë, që është kurthi i... Ose në Tiranë ka dalë sistemi i dyqaneve që thot merre, thot edhe kur ta kesh... Silli lekët më vonë. Siç është rasti i dyqanit bizhuve që i ka besuar klientëve të vet, dhe ajo është një lloj borxhi që të rënon. Dhe ajo është një nxitje për të bler. Dhe ajo është një lloj nxitje që ta nxit këtë mani që ti thua që okay, kjo bizhuja s'më duhet, po unë mund ta marr përdesa mund ta marr pa pagesë, duket sikur ta falin, por në fakt ushqen këtë pjesën e këtij pazarit të sëmurë, sepse e përmend edhe pak më parë. Si çmimet që nuk shkruhen tani, nuk shkruhet 100.000 lekë për shembull. Ke etiketa po shkruhet 99. Dhe ti kujton tani që do i blesh 99, po 100 e ke bler. Ajo është e njohur, po. Ekonomia është, domethënë psikologjia se si e shohim ne blerësin në treg. Edhe ekonomia shpjegon shumë të qartë këtë gjë. Në studimet e fundit është thënë që 80% që na influencon në blerje janë emocionet. Edhe kjo kuptohet shumë mirë. 80% janë emocionet në blerjet tona financiare. Dhe 20% është kalkulimi i portofollit. Mund të jetë një logjikë racionale, por që jo shumë e mirë, po unë po them se si mund të jo është gjë shumë e mirë emocionet. Unë nuk thash që është e keqe. Unë nuk thash që është e keqe, po si mund shfrytëzohet kjo? Se mos e delegitimojmë emocionin. Si mund shfrytëzohet kjo? Nuk është e keqe. Si mund shfrytëzohet kjo? Unë të isha në marketing, do ta shfrytëzoja shumë bukur dhe do kapja këtë përqindje të madhe që ju influencojnë nga emocionet. Edhe do krijoja marketingu këtë bën, krijon nevoja të paqëna. Ti nevoja ti ke të kesh një pardesy tham, edhe marketingu të krijon idenë që ti duhet të kesh katër pardesy në gjitha mënyrët. Një sekondë. Çfarë do thotë kjo nevoja të paqëna? Të gjitha nevojat paqëna janë. Jo, nevoja bazë, ne kemi nevoja bazë apo jo? Tani një sekondë. Zanjush besoj apo jo? Po. Ju visheni shumë bukur, shumë simpatike, dilni përpara, shikoni idealeria, ju nuk i njeh si ka shkuar në për ju, nuk është se ka ndërruar për ju, bën dashuri me ju, dhe nesër vjen ju propozon për të martuar. Ju jeni një nevojë paqën për atë, por kjo do thotë që jeni
Se di e pavlefshme e panevojshme. Nuk më kuptove. Janë nevojat bazike ose anasjellta? Jo, nevojat janë të gjitha të krijuara, nuk thuhet në gjë. Po nuk ka një formullë gatshme për të shpjeguar të gjitha gjërat, që nga martesat dhe shopping. Po jo pra se po janë ndryshme. Të paqona. Jo, duket sikur po krijojmë atë idenë psikozën që na kanë rrethuar mashtrues nga gjithë anët, ta biznesmenët, ta shitësit e dyqanet, duan patjetër të na bëjnë lavazh truri. Absolutisht, ti mos e lejo veten bësh lavazh. Po konsumerizmi ç'është? Ti mos e lejo veten, bëhet më mirë balancin me vetën tënde. Kjo që thotë Kjo që thotë Elona ka lidhje me konsumerizmin. Me konsumerizmin. E cila është filozofia më e madhe tregtare botës sot? Po, edhe kjo është globale, nuk është vendet e pasura. Kjo është prodhon nevoja dhe pastaj ato shiti prodhon njerëzit i blejnë. Po cilat nevoja nuk janë prodhuara? Për shembull, marr shembullin e kozmetikës, me që e ka vënë blendi aty te shpërndarja. Jo se kanë vënë unë, kanë vënë amerikanët. Po, amerikanët, po, është aty, fakt, dhe shohin gjithë, 4%. E të ardhurave amerikanes, nuk e di, nuk e pash në total sa është e ardhura vjetore e një familje amerikane, e një personin Amerikë. Sa duhet jetë? Aty ke $30,000. Jo, duhet jetë diçka më e madhe. Mesatarja që është $30,000, 4% e $20,000 i bje tjetë rreth 1.8, 1.7, 1.8 milion, më falë, $1.600-1.700 në vit. Është e frikshme shpërhapja për shumë që ka industria e kozmetikës. Që nga produktet që blehen e deri te ndryshimi i pamjes. Pra, bukuria nuk është më, si që ka e qënë, çështje e para e natyrës apo e ndjesisë së brendshme, por çështje e rregullimit të tiparëve të jashtme në mënyrë artificiale. Ky është problem i madh që ndërhyn te estetika, ndërhyn te naturaliteti, ndërhyn te marrëdhëniet që ka njeriu me veten kur shihet para pasqyrës. Pra është një problem shumë i madh. Dhe kjo bota e reklamave absolutisht modifikon pak dhe personalitetin tënd. E ka modifikuar personalitetin e njeriut dhe i ka vënë njerëzit përballë njëri tjetrit në një raport jo të vërtetë. Çka është problemi i madh. E njëjta gjë me kinematografisë dhe bota e show. Me lëkura kafshësh nuk do dalim në bulevard. Jo, po, ja ti me këtë veshjen e thjesht që ke për shembull je në rregull. Nuk ke nevojë të modelosh njëri kështu. Në mënyrë spontane. Dhe njerëzit që nuk i kanë këto mundësi, sigurisht që pastaj ata zhvillojnë sindroma apo patologjira që lidhen me këtë. Nuk mund të jenë ajo që është fenomene njerëzore, do të bashkë me zhvillimin e shoqërisë. Njerëzore dhe fenomenet të kësaj kohe, ndryshojnë dhe janë lidhura me zhvillimin, sepse s'kishim kompjuter, kemi kompjuter. Dependenca varet shumë edhe nga zhvillimi i tregut, i prodhimit e tjerave. Patjetër, sepse dhe raporti për mos thënë kërkesë ofertë, domethënë në momentin që ju e dini del produkti i parë, iPhone-i i parë kur doli ishte shumë më i shtrenjtë se ç'është sot. Nëse ti ke vullnetin që të mos kesh atë tundimin ta blesh ditën e parë që doli, mundësisht mbas 2-3 muajve mund ta marrësh me 10% më lirë apo 20% edhe kështu me radhë. Kështu që do të thonë edhe biznesi shfrytëzon mentalitetin e një. Ta bëj tani para se të futem tek pjesa tjetër që flasim cilat janë konsumet, gjërat që ne konsumojmë më shumë, meshkujt, femrat dhe kush janë ndaj të cilave krijojmë më shumë dependencë. Një pyetje, sa arrim ta frenojmë ne dhe sa është dhe presion i shoqërisë shoppingomania? Që do thotë, përmend iPhone-in. Kur djali apo vajza juaj ju kërkon një iPhone se ja ka parë djalit apo shokut apo shoqes klasës. Sa mund të përballojmë dhe sa e fortë është kjo po e quaj kërkesë, ose edhe personale, mos e merrte fëmia. Jo, unë e marr personale, do të thënë, është gjithmonë një problem për të edukuar tek fëmijët një mënyrë sjellje, në mos fëmijën edhe tek vet, po. Jo, edhe te vetja, do të thënë, përderisa përpiqesh që ti jesh, unë personalisht jam shumë e ekuilibruar për atë që duhet ta blej. Dhe jam e bindur që secili nga ne mund të shkojë në një dyqan, shef diçka që i pëlqen, nuk e arrin dot dhe nuk do të thënë, ditën dalet që të mos ta bëj këtë gjë. Flasim aty kur është në limitet e mundësisë dhe ti shtrëngohesh pak për ta blerë. Jo, kur është fjala për pak, po jo për gjëra të tilla, përgjithsisht kam qenë shumë e rrept me fëmijët në kuptimin e mirë të fjalës. Edhe me veten? Edhe me veten, po. Edhe me veten, po. E arrin ta frenosh veten? Veten pa diskutim, do të thënë, bile mund të them që raport me veten me fëmijët. Nuk e ndjen aq shumë trysnin, po quhet rreth rrotull kur bëhet fjalë. I ke vendimet autonome? I kam autonome, dhe mbase edhe mënyra se si jemi rritur është e tillë që pavarësisht se u duk shpar, realisht përpiqem të bëj një ndarje midis asaj që është e përditshmja
të veshjes së përditshme, midis asaj që duhet për aktivitetet të natyrave të ndryshme dhe disa asaj që duhet prezantuese dhe asaj që duhet dhe që lidhet edhe me statusin e punës që ti ke. Pra, momentet caktuara të karrierës, edhe ky raport sigurisht që ka ndryshuar në funksion të nevojave për të qenë një përfaqësuese si vlerë e shtuar, sepse duam apo s'duam në një pozicion ti ke përgjegjësinë, vetëm ti je profesionalisht mirë. Por të kesh dhe prezencën e nevojshme në takime, në aktivitete, në konferenca e gjitha me radhë. Të përputhet pamja me statusin shoqëror që ke. Unë them që unë e kam ndryshuar raportin e shpenzimeve në momentin që kam patur një përgjegjësi në raport me tani që jam pedagoge dhe sigurisht më duhet që të kem një strukturë tjetër. Pra, raportet janë kontrollueshme. Presionin dhe pasionin. Atë linjë që të pjesës, dhe më thënë se si edukohesh, dhe më thënë duke e konsideruar shoppingomanin si një sëmundje, dhe më thënë ti mund të shpëtosh vetën dhe nuk mund të prekesh nga kjo sëmundje, në qoftë se në familje që në fëmirin tënde ke marrë një lloj edukate nga dy prindër që kanë kaluar në kohë të ndryshme, periudha të vështira ose shumë të mira financiare, por dhe kur kanë qenë në periudhë shumë të vështirë, të kanë edukuar dhe të kanë mësuar ty që ti mund të sajohesh dhe mund të jesh e pranueshme në shoqëri me lukun tënd, me veshjet e tua, pa pasur nevojë për të arritur. Kjo është edukata që merr, po vjen pasaj dhe futesh presion në shoqërisë. Jo, nëse ke marrë këtë edukat, absolutisht. Domethënë jam shumë e sigurt për këtë. Jam shumë e sigurt sepse Joni, e ndjen presionin? Unë mendoj që është çështje tjetër kjo që po flet Zefina. Jo, nëse je edukuar që mos ndjesh kompleks asnjëherë, nëse për një moment në këtë kohë, shoppingomania nuk është çështje fustanin kavalli që ka kolegja jote përballë, ti s'ke pse ndjesh keq sepse ti mund ndjesh shumë mirë me një fustan shumë më të thjeshtë. Dje fjala, edukimi nuk është, mendoj që okay, keni shumë të drejtë për deri në një farë moshe, por tani nuk të edukon vetëm familja dhe shoqëria ka një rol shumë të madh në edukim. Ka shumë të madh, sidomos kur janë të dy prindër që punojnë gjithë ditën dhe kanë punë intensive dhe fëmia është gjithë ditën në kopsh, në shkollë, në gjimnaz, influencohet shumë nga shoqëria, jashtëmasë shumë. Dhe neve duhet të shohim shumë ambientin ku jeton sepse influenca më e madhe kanë përshtypjen vjen nga shoqëria. Marrin fëmijët për shembull, shumica e fëmijëve ta kërkojnë një gjë sepse ashtu e kanë shokut dhe jo sepse ashtu prindi e jam ose babai ja kërkon. Prindit kur kam qenë e vogël, edhe kur kam qenë adoleshent, kush të rrezë. Atë rrifte babin në herë ose mami. Në shpullë e ngrënë. Edhe drumë kështë në tamam. Po tani nuk e rref kollaj fëmijën. Po gjën një mënyrë tjetër për ta edukuar që mos ta ndjej kompleks të paktën këtë gjë. Kjo është shumë e rëndësishme. Domethënë ky është problemi i prindërve. Po flasim presionin, nuk po themi që ata kthejnë kompleks. Domethënë, nëse ka një detyrë shumë të rëndësishme prindrit në këtë kohë, mes një morie detyrash që janë ndërlikuar nga situata dhe nga këto kohë moderne që kanë ardhur, për mua edhe kjo duhet parë shumë primare, domethënë që ta arrisë fëmijën me atë, domethënë jo vetëm fëmijën, edhe veten, nëse por edhe kjo është një pikë, nëse prindi vetë nuk e ka ndjer kurrë atë lloj kompleksiteti që ata e kanë, unë se e kam. E ke parë në një qendër pune që ble njëra i çantë dhe pastaj brenda një viti mbushet gjithë puna me çantë të jashtme. Nëse kjo kategori janë ta prindrit që sigurisht nuk do arrin dot. Jo prindër, jo edhe personi vetë. Edhe mos qofshin prindër, kur të bëhen nesër prindër nuk do munden ta edukojnë fëmijën, domethënë që të mos të ndjehet keq, mos të ndjehet liks. Unë duke që duket kontekst të presioni që vjen social. Presioni social si ndikon presioni social në favorizohet nga një aspekt tjetër i shoqërisë tonë që quhet vete kolektive. Domethënë çdo njeri psikologjik kur flet për veten, përshkruan veten. Ne shqiptarët dhe Ballkani kryesisht dhe Europa juglindore, por nuk po e përfshi gjithë Europën, le të them vene ballkanike kanë një vete kolektive. Çfarë thotë? Ne jemi të lidhur shumë me njëri tjetrin, mendojmë si njëri tjetri. Mendojmë për vllajën, motrën, familjen. Kemi jetë më kolektive, padyshim. Impaktojmë shumë më shumë psikologjikisht se sa që impaktojnë shoqëritë individuale, që janë më egocentrik, më egoist. Në kulmin e këtij presioni social, gërshetuar dhe me stilin e jetesës, që është një stil jetese ende kolektiv, ka tendenca të shkojë drejt individualizmit, por në network shumë të fortë. Kjo shpjegon pse shumë mallra të konsumit janë njësoj. Kjo shpjegon pse shqiptarët preferojnë markat njëta makinash. Kjo shpjegon pse të gjithë telefonat janë njësoj, pse laptopët janë njësoj, televizorët janë njësoj. Se imitojnë njëri tjetrin dhe ndikojnë nga njëri tjetrin. Ndikojnë, ndoshta është edhe çka tregu ofron, po ndikojnë shumë nga njëri tjetri. Ja, tregu është shumë i larmishëm. Tregu është shumë i larmishëm, po. Që është dhe çështje tjetër. Shkrimet e Mercedesit deri në 98-ën habiteshin me numrin e markës të përhapur në një popullat shumë të vogël. Ajo është psikoza që shqiptarët që nuk krijojnë, psikoza që njëri thotë kjo është e fortë dhe e merrnin për të fortë. Dakor, po. Ajo është çështje mendje. Ajo prishet, e ke dëgjuar nuk dëgjon botë, thonë. Kjo prishet ajo prishet.
çështje presioni, është çështje presioni social. Do të thonë, nëse deri në vitet 70 mund të blije një palë këpucë dhe realisht mund të të ronin dhe 2 vjet, sot e ke shumë vështirë që edhe një palë këpucë që mund të jenë firmato, nuk është se kanë këtë jetë gjatësi. Po sa vetë thonë meri këto se nuk prishen. Mirë, normali se kanë ngelur si edukate e... Shiko, është edhe kjo që ta edukosh fëmijën që të vishet mirë, se duhet kuptojmë dhe këtë që presioni është. Po unë jam të kjo që mbase në përputhje me buxhetet edhe me mundësit që kemi, është më mirë që ti edukosh që të kenë 1 ose 2 gjëra që janë të mira, të shëndetshme. Ne komentojmë vetëm presionin e shoqërisë, ti dhe gjithësi e përballon ti, po presioni është i fortë apo? Presioni është i fortë, presioni është e firmato dhe 90% e popullsisë i shikon që vishen me gjëra fake, pra që nuk janë realisht firmato. Që është çmenduri se çdo vend botës. Dhe ai shkon dhe e blen se e do Berberi, e do ku di unë Gianfranco Ferré, më thash apo Armani Jeans. Ose dhe kost nga jeri kanë dhe me kokën brapç. Me kokën brapç, sepse janë të prodhuar në Turqi dhe falso, thjesht sepse i mendon që është i veshur, ndërkohë që në fakt kjo veshja e mirë... Që është dhe status falso. Po pra, dhe status falso. Veshja e mirë është një shenjë që ka të bëj me të gjithë cilësinë që ka dizenjo, copa që ke veshur nga pikpamja e përmbajtjes me qepje. Dhe nuk është se në nivelet të caktuar atje bile nuk duan që të tregojnë nëse e kanë kostumin Hugo Boss apo diçka tjetër, sepse nuk është kjo qëllimi që tregojnë që unë jam veshur me këtë kostum. Qëllimi është që ai të ketë një veshje e cila është cilësore dhe i rri mirë. Kjo është karakteristike pa mundësisë, jo e mundësisë. Domethënë, sigurisht njerëzit që cilët tentojnë që ta mbushin atë boshllëkun e mangësive materiale të vetat, nuk tregojnë që janë vanitoze po duken, po tentojnë që dhe ata të kenë një lloj hapësire në shoqërinë. Nëse shoqëria ka disa standarde të caktuara, ata mundohen që këtë mungesë materialiteti ta zhvendosin, si thua. Për shembull, se të mora student, se i student duhet blej një çantë. Jo, unë njoh shumë studentë nuk janë të tillë. Jo, po e kam filmimin tani duhet ta gjej. Kjo tregoi një universitet, po ju them që në një takimet në universitet mbi 200 metra me sallë, i kanë çantat e vendosura është e tmerrshme ti. Po shumica e prindërve shqiptarë, shumica e prindërve nuk ua blejnë dot fëmijëve. Po është asnjë e vërtet. Është shumë e vërtet. Ti dil në rrugë dhe shiko, shumica e femrave shqiptare janë vesh sikur po shkojnë në diskotekë që në 12 ditës. Ma është stili veshjes. Ajo është gjë tjetër. Shqiptare sepse ti shkon në shumica e prindërve shqiptar nuk ua plotësojnë dot nevojat fëmijëve të tyre në kuptimin e veshjes, që të vishen mirë, që të ndihen mirë, që të kenë gjitha komoditetet. Dhe duhet ta themi këtë gjë. Të mbetemi këtu, varet në çfarë mundësish ka, në çfarë niveli si ja plotësojnë dot, sepse në nivelin që ata statusin që kanë ju aplotësojnë. Mos kenë më shumë se një palë pantallona, këtë po them. Flasim për veshje të mira. Më shumë se 50% e shqiptarëve, më shumë se 50% e shpenzimeve të tyre shkon për ushqim. Besoj se është shifër pak e egzageruar, por është e ngjashme me, se tani nuk i mora, është shumë e ngjashme me shpenzimin që ka Kosova, Maqedonia, Serbia, Kroacia, është shumë e ngjashme. Po besoj duhet jetë për ushqimin. Duhet jetë 60 dhe aty hyn edhe konsumi në restorante, besoj. Shiko, ajo është mesatare për gjithë Shqipërinë, nëse do duhet pastaj që të bëhet statistika. Po flasë në përgjithësi. Nëse do bëhet statistika për familje që jetojnë në zonat rurale apo në zonat urbane, ai mund të shkojë te 80% e buxhetit apo mund të mos mjaftoj Sigurisht ka familje që s'u mjafton as për të ngrënë, po flasim për një mesatare që unë besoj se është më e lartë se 50%. Dhe pastaj pjesa tjetër që mbetet shkon për shpenzimet e tjera, të cilat janë të kolektivitetit, pra të familjes, nevojave, dhe nevojat për individin apo për fëmijët janë shumë. Nuk flasim folëm këto, folëm kur fëmijët kërkojnë diçka te statusit normal, shoqëror, në cilin ata jetojnë. Pra, kur them, kërkojnë diçka, një market, një veshje që ka një kosto më të madhe, sepse me që shtuja të mëroj dhe financje e mora, se mund t'ju pyes konkretisht. E kanë qef të vishen bukur edhe të vishen pasur, edhe në mungesën. Po bukur s'do thotë që gjithmonë duhet të vishesh mbi mundësinë tënde, se bukur mund të vishesh edhe nuk vishen mbi mundësitë, se si kanë mundësi, po tentojnë të paktën të vishen mirë. Po. Dëshirën për t'imituar këtu në Shqipëri, është e jashtëzakonshme. Shikojnë diçka dhe duhet ta imitojnë patjetër. Unë personalisht kam të kundërtën. Ka thënë shoqe për shembull duaj një fund si joti? Po, më kanë thënë, po unë vetë nuk e bëj. Për shembull, më duket pa sens që ta imitoj stilin e dikujt tjetër, nëse nuk është stili im. Po statusin, jo imitimin drejt për drejt. Çështja është statusit më e rrezikshme dhe më problematike se sa e modelit. Shpenzimi. Megjithatë, unë e lidh markën me cilësinë. Nëse jam shumë dakord që të shpenzosh më pak në disa gjëra cilësore, sesa më shumë
në gjëra që nuk kanë vlerë, domethënë. Po që e rëndësishme, imazhi është i rëndësishëm që ti jesh i veshur mirë, i prezantuar mirë, po këtë mund të arrish në disa... Në fakt më mirë është thjesht je i pastër, se ne kemi problemin që nga pastërtia. Megjithatë, përsa i përket kësaj shoppingomanisë, është një shprehje që thotë që më mirë të bësh shopping se sa të shkosh te psikiatri. Je dakord? Bën shopping, pastaj shkon edhe në këshillim për menaxhim financash edhe menaxhim të për njerëzit që kanë problem, domethënë këtë Bërë të tuaj më mirë të bëjnë shopping se të shkojnë në kazino, të luajnë me gjetona, kështu që gjysma e të keqes. Duke parë të ardhurat, më falë, kishe një gjë për... Ose ja shumë rritës për ndaj shoppingu, për ndaj të konsiderohet se tip terapie në farë mënyrë. Shko varet, të femrat. Je i shokuar dhe ke presion psikologjik se s'bëndo atë që do? Për të sqaruar problemin e çantave Louis Vuitton që the. Shqipëria është një vend ku Louis Vuitton, Gucci, Prada, Armani, ti e gjen edhe rrugës duke shaluar duke ngrënë byrek, e gjen rrugës Gucci, Prada në varë aty. Ose te autobusi Unaze. Dhe kushton shumë lirë. Ndërsa prandaj të gjithë shikon me Louis Vuitton falso, dikoj është me Louis Vuitton origjinale. Siç ndodh me syzet Ray-Ban apo Persol apo shumë marka të tjera. Por jo të gjithë njerëzit e kuptojnë që syzet apo këto po ti blesh lirë krijojnë probleme me syt apo me... Shiko, vetëm se nuk është fenomen shqiptar, është kryesisht. Po çfarë problemi ka që bleka marka falso? Shkon nëse s'duat për më duket më të rëndësishme të Romës apo të Parisit, edhe që i kenë në... Shef italian, francez. Dhe i blejnë shiten dhe... Diskutohet, pa ta turistët... Shiten më shumë për turistët, po, ja ta mbaroj. Shiten më tepër për në vendet e huaja, shiten dhe persona që hulen dhe blejnë tek Zezaku për shembull, atë Louis Vuittonin falso, janë persona të gjithë emigrant që ulen dhe i blejnë. Ndërsa në Shqipëri të gjithë njerëzit... Edhe emigrantit duke sigur rritin status. Dhe duke sigur rritet status. E njëjta gjë ndodh edhe në Shqipëri që marrin gjërat falso, duke mos menduar që kjo falso ti hul më tepër vlerat se sa ti rris. Se ka dhe këto lloj blerjesh të njerëzve që nuk e, domethënë i kanë gjetur aty tek në anës rrugës këto çantat Louis Vuitton. Dhe e blejnë, jo, dhe ky nuk është problem. Kjo lloj kategorie njerëz që shkojnë e blejnë sepse atë çantë gjejnë pa e ditur që po blejnë një çantë firmato falso ose jo. Problemi është i këtyre studentëve që e njohin shumë mirë firmën, e njohin shumë mirë çfarë statusit japin dhe e blejnë falso këtë lloj statusi. Ky është problemi, jo i këtyre njerëzve. Po diskutojmë ata që kuptojnë tani se din çfarë blejnë, kanë gjetur një çantë, ju është dukur e madhe, e domosdoshme, e nevojshme, e kanë bërë dhe nuk e di se çfarë po marrin. Po flasim tani ata që kuptojnë. Problemi është atyre që e njohin dhe e blejnë si falso. Një pyetje, në terma pra jo në përqindje, po në shifra absolute, sipas Instatit, shqiptarët, një familje shqiptare shpenzon 4.297 lek në muaj për shopping. Ose për frym 1.074 lek, pra 10.000 lek të vjetra për frym, apo 22.000 lek të vjetra për familje. Është reale? Në muaj. Në muaj. Po... Për familje. Në mesatarën e përgjithshme mund të jetë reale, se ka shumë familje që mund mos blejnë një vit tash. Apo janë të dhënat pa deklaruara se vinë dhe të ardhura shumë që vinë. Po, as diskutohet. Është edhe pjesa, nuk mund të hynë atë buxhetin e Instatit, pjesa e atyre individëve që realizojnë blerjet jashtë, sepse në një përgjithësi ata bëjnë një kryqëzim midis disa anketave që pyesin individët. Pra, anketojnë individ dhe nga ana tjetër marrin të dhëna nga rrjeti i shitjeve në Shqipëri, por mendoj që ka shumë individ të cilët kostin... Pra që ju thoni që ky buxhet që është këtu, që është veshje dhe këpucë edhe mallra tjera dhe shërbime, mund të jetë dhe më i madh, Mund të jetë dhe më i madh. Këtu dhe këtu. Por ngelem përsëri pjesë faktit që... Absolutisht më i madh, mendoj. Ngelem përsëri pjesë diferencave shumë të mëdha në mënyrën e standardin e jetesës që janë krijuar aktualisht në Shqipëri, dhe padyshim them që ne nuk mund të marrim asnjëherë Tiranën apo pjesën brenda unazës së Tiranës si modeli i shpenzimeve. Ama edhe nuk mund të flasim gjithmonë pa Tiranën. Se edhe kjo është thërë një mani që mos shif Tiranën. Jo, e kemi fjalën që t'jemi objektiv në kuptimin e përgjithshëm të fjalës. Unë do të thoya këtë që aktualisht ku ndodhet dyqani im, unë shikoj më tepër njerëz që vinë nga rrethet,
se sa persona që jetojnë apo që janë nga Tirana. S'duhet harruar që këto persona nga rrethet nuk i kanë kufit e mbyllur dhe nuk kanë mundësinë që të vinë në Tiranë. Në rast se kanë për të bërë shopping apo duan të blejnë diçka, patjetër që ato vinë në Tiranë dhe vinë më shumë Tiranë se sa? Absolutisht. Po janë elitat e qyteteve ato. Besoj. Dhe jo vetëm. Shopingu në Shqipëri nuk është problemi individëve, po është problemi dyqaneve që kanë gjithmonë më pak shoppingist në to. Do me thënë, ka një lloj rënje dhe ajo që u tha përpara, për sa i përket firmave, nuk e di të mëdha, etj që duhet të shquajnë statusin e njërit apo tjetrit, unë mendoj se këto janë vanitetet dhe pretensionet tepërta në Shqipëri. Mund t'i përkasin një grupi shumë të vogël, i cili sigurisht kur e blen atë çantën do ta ketë dhe duket, por le ta mbaj aty ku e ka, pjesa më... Flasim dhe dipendencën, tash njerëz ndaj gjëra çdo lloj trendi. E kuptoj unë. Tani, ne njihemi, shqiptarët të tillë janë, kanë nevojë, kanë një lloj kapadajllëku, e kanë pasur historikisht, e kanë këtë gjë në sjellje. Kanë, po patjetër, e kanë edhe ndjenjën e estetikës, të bukurës, edhe pse nuk i kanë pasur kur mundësit materiale, po ama ndjenjën e të bukurës, ndjenjën e kostumeve shumë të bukura popullore. Fus një kronik vitit 89 edhe pastaj... Po mimo, ajo ishte... Mos dish ku të fusësh. Blendi, po ajo është privim total, ajo ishte fundi, një sistemi që s'kishte asgjë. Po unë po flas... Ajo ishte kaq gjaketa kuadratin, se di ku e ka gjeta sot, se ku prodhoi. Po gjithsesi i qekin edhe kur mundi. Gjithsesi përpjekja për t'u veshur bukur dhe atëherë ka ekzistuar. Ai lloj kapadajllëku ekziston dhe shfaqet edhe në këtë formë. Shqiptari edhe më i fundit tjetë ka dinjitet të barabartë me atë që ka mundësi dhe do të ndihet i barabartë me to. Sepse vjen nga një filozofi barazitiste që ka... Ky është kompleks inferioriteti. Ky nuk është kompleks inferioriteti. Është plot kompleks inferioriteti. Është dëshirë dhe energji për të dalë nga gjendja ku jeton. Po, unë nuk e shoh si dëshirë. Apo është një fenomen që vjen nga barazitizmi absolut që dhe mendoj që pretenциозët që kanë probleme këtë gjë, ata e kanë kompleksin e inferioriteti. Pra thonë, unë kam mundësi të blej dhe unë duhet ta blej këtë çantën dhe të gjithë tjerët mos pretendojnë se janë. Ky është vanitet. Të duash t'jesh më mirë. Edhe drejt pak të mbi një pikpamje si e shoh nuk janë dakord fare. Kompleksiteti që kanë njerëzit sepse unë e shoh si kompleks inferioriteti, edhe si mungesën e një modeli, një shoqërie të shtrezuar, e cila nuk është krijuar akoma. Domethënë qytetet tona ose nuk do ta pranoj, se mund të jetë krijuar, por stresat nuk do ta pranoj statusin e tyre. Duhet ta shoh pak më gjë. Qytetet tona historikisht nuk s'ka pasur stresa për 50 vjet. Janë të paljenushëm. S'ka pasur 50 vjet stres. Dakor, pra ne jemi në një demokraci shumë Beu më bujk se bujku dhe bujku më be se beu. E ka thënë Fanoli kështu që. Dakor, pra po deri kthehemi Fanolit që 1920 shumë gjëra janë aktuale edhe sot, por kemi realitet tjetër. Këto 20 vitet e fundit, ne jemi një demokraci shumë tre, ku ne në mungon një model dhe i konstrukt familjar, se si jetoj njerëzit, sa të ardhura hynë familje, deri ku janë mundësit e prindërve dhe çfarë duhet kërkojnë fëmijët. Kjo është menduri. Domethënë fëmijët kërkojnë për te mundësive. Prindrit janë mësu 50 vite që plotësonin dëshirat e fëmijëve, sepse ishte mungesë e tregut, dhe tashin ne kemi diçka... Por dhe kishte barazitizëm midis fëmijëve, plotësonin kërkesa se ata ishin aty, kurse sot ka diferenca të mëdha dhe kjo... Do t'rregoj vetëm një rast, Blendi është i 2004-s, studioja në Anglinë, Londër. Dhe një ditë diele, ashtu siç mund të bëjnë studentët, pas bibliotekës, kalova në një ndër rrugët më të famshme. Le të themi, sigurt isha në Lafayette në Paris. Të hënën tashi në Oxford Street, isha në Bond Street, dhe kaloja shikoja thjesht dyqanet, piva dhe i kafe. Të hënën tashi bisedoja me një psikiatre, mosha 50 vjeçare. Nga Shqipëria, ku ishe dje? Në Bond Street. Asaj sigur i ra qelli në kokë. Ç'deshe ti, më tha mua, në Bond Street. Kalova thjesht për të pa dyqanet. Shikova, në Bond Street tha blej vetëm të pasurit. Unë nuk shkova për të blerit, tha, shkova për të parë. Domethënë, në strukturën mendore, që ti duhet ta skaloja andej. Ishte e planifikuar që në Bond Street njerëzit mund të hyjnë dhe mund të blejnë vetëm kur kanë ndonjë gjë të madhe. Ajo do blinte fustanin e vajzës vet, do të martonte vajzën. Pse është e mirë kjo gjë? Që njerëzit e pastaj as duhet kalojnë, është kështu bota apo thotë. Unë do të them që jashtë Shqipërisë, jo, absolutisht jo. Anglia është një nga vendet më problematike për shtretëzimin e shoqërisë, me që unë po them që ata njerëz kanë probleme vetë ata që kanë shoqërinë aq të qetë psikologjikisht sa i shtrin këmbën sa kanë organin. Kjo është gjithë loja. Kanë një status saktuar, mjekë ishte... Po janë statuse të pranuar, Të pranuar. Pranuar, se që kur lindin me shtrezim shoqëror... Po her pas here ka përmbysje. Updatetohet, pa dyshim ka updatetohet. Ka përmbysje të her pas hershme, ndryshe pastaj do bëjmë moçal çdo gjë. Ata që munden rinë aty dhe ata që s'munden në kam tjetër trupës. Po shumë në Shqipëri e kam të pa mundur
ta kuptojnë shtrezimin shoqëror për arsye të mungesës në shtrezimin. Ka një lloj kaosi në shtrezzim, i cili vjen me kohën. Pra dhe nuk mund të fajsojnë individët për këtë. Edhe shoppingomania, si temë që ne diskutojmë, unë thashë, është shoqëri, janë shoqërit konsumuese që e kanë prodhu. Ka lindë që 1913. Po, që kështë është problem shqiptar. Kështë është problem shqiptar. Duat dalë sensin që është pikrisht konstrukti mendor i njeriu që unë mund blaj sa mundem, i cili po të respektohet dhe bën njeriu të mirë funksionoj. Në momenti që ky konstrukt prishet, atëherë fillojnë problemet. Po diskutonin te raporti i shtysë shoqërisë. Një pyetje, më thuaj. Një shprehje të Oscar Wilde që thotë që njeriu që blen brenda mundësive të tij i humbet kreativiteti, nuk ka kreativitet. Është interesant. Edhe këtë e ka për gjithë blerët të përgjithësi. Si është ai shembull i mirë? Ndërkohë që vendet nuk është po vërtet. Jo, kush jeton? Është shembull aq i mirë edhe për ta marrë në jetën e tij. Kush jeton brenda personalet vetë. Gjithë problemi është edhe këtu që shpeshherë ne nuk bëjmë parashikime afatgjata, që do të thotë personi në fjalë që mori psikologu kishte të drejtë sepse në fakt kishte krijuar një standard jetese. Dhe ne mund të shikojmë individ që deri dje i ke parë në një status tjetër, i shef për disa kohë për një arsye apo një tjetër, dhe absolutisht nuk vendosin këtë raportin që ato shtresa ekzistojnë të tilla, sepse din të vendosin raportin midis të sotmes dhe të nesërmes. Ti mund të kesh individ edhe sot që mund të bëjnë shpenzime, por nuk kanë menduar të nesërmen e një shërbimi shëndetësor, e një trajtimi urgjence. Mos them që shpeshherë mund mos jenë racional dhe në shpenzimet që bëjmë me fëmijët, mund ta ketë një fëmijë me pesa, edhe patjetër do që ta çojë. Jo, nuk janë racional. Shqiptarët janë racional. Në studime nuk dalin racional. Mos janë racional. 70% për të ngrënë e për të pirë, dritat pjesa tjetër, uji edhe pjesa tjetër që mbetet do ta shpenzojë. Nuk janë aq racional si më racional se kaq. Do të them që si janë racional, po ta jap me një statistikë fundit midis Shqipërisë dhe Maqedonisë. Zonat rurale në Maqedoni, 61% shpenzimeve kishin për vegla bujqësore. Traktor, zetor, gjëra. Në Shqipëri, kjo shifër ishte 8%. Dhe ndërkohë, pjesa tjetër ishte për vetura. Se kemi një bujqësi primitive, jo se është pa individ. Po prapë se është racionale. Është lidhur edhe me një gjë tjetër që ka të bëjë që në fakt ekonomia centralizuar dhe historia e mënyrës së menaxhimit është 20 vjeçare. Ju e shikoni që çdo individ po t'i vësh mikrofonin, thot shteti. Nuk di ta adresoj, nëse duhet t'ia drejtoj kryetarit komunës, nëse duhet t'ia drejtoj kryetarit bashkisë, nëse duhet t'ia drejtoj avokatit popullit apo koncepti jon që përgjegjësitë i marrin të tjerë. Një gjëra që më ka befasuar, kur ra bora e madhe, në Puk pash njerëz të veshur me kostume gravat, çuditë si rrinin me kostume gravata të ftohtë, që ju ankoheshin ministrave që nuk na heqin borën nga çatit. Ndërkohë që në çdo vend të botës shkosh kur bie bori, shef vet banorët me lopatë në dorë. Në atë moment ata ishin deri këtu në borë, se kishin probleme me çatita. Çastista pastonë të shteti gjysmë Shqipërisë. Në atë moment isha qëllëvaj që isha në Amerikë dhe realisht edhe Chicago që mbahet nga vendi, të nesërmen që ra bora shumë e madhe, ti shikoj në çdo shtëpi njerëzit e shtëpisë që me lopatë që do hapnin rrugën, që do shkarkonin borën e çative. Ka mundësi të vijë nga eksperienca, se dhe në Rom që ra bora shu bë lëmsh gjithë kërkonin nga shteti. Po fëmijët shqiptarë ecën. Puka s'është eksperiencë. Ku që ka problem, pse për ta cilë është problem, fëmijë shqiptar nëpër fshatrat shqiptar ecin 2 orë për të arritur te 3-4 orë dhe kthehen po prapë. Si koza që presin. Po. Apo fusni Amerikan këtë gjë. Spotë publicitare kthehemi prapë. Jemi rikthyer sërish në transmetim te ky emision të titulluar Shoppingomania, por që zgjerohet diçka më tepër, nuk bëhet fjalë për atë sindromë, nëse do ta quajmë kështu, që është evidente kryesisht në Shtetet Bashkuara të Amerikës ose në disa prej vendeve më të zhvilluar të Bashkimit Evropian, por në përgjithësi tek raporti me shpenzimin, kemi futur konkretisht tek Shqipëria, te raporti shqiptarët kanë me shpenzimin përgjithësi sa përballose sa racional është ky lloj shpenzimi. Do doja në këtë pjesë të dytë diskutonim diçka që lidhet me shpenzimin në atë që mund të quhet raporti gjinor, pra midis meshkujve dhe femrave, kush janë pasionet më të mëdha të njërës apo tjetrës për gjinive dhe kush shpenzon më shumë. Ermal, nuk shpenzoje fare. Ndërkohë thatë që shpenzon për... Jo, nuk ishte manjak, shpenzoni për libra. Jo, nuk ka manjak, jo. Jo vetëm për libra, edhe rroba patjetër dhe gjëra të tjera që më duhen, po shpenzimi që bëjmë më tepër qef janë librat patjetër. Është thjesht filozofi personale. Për shembull, nëse ka një kategori që unë s'ja kufizoj kur çunit madh, shumë i kanë thënë kërko çat dush dhe ka plot gjëra që ja kufizoj. Përfshirë gjëra të vogla kështu supermarketi. Meshkujt apo femrat, kush shpenzojnë më shumë?
Po futit gjitha llojet e shpenzimeve, se llogarit që mashkujt blen makina, që mund t'jenë sa gjithë shpenzimi i fustaneve të gruas. Jo, unë kam përshtypjen që ndahen psikologji dhe këtu, sepse meshkujt blejnë më tepër gjëra teknike, gjëra që mund t'ju duhen, elektronike, gjëra teknike le të themi, jo gjithmonë, po. Dhe makina në fundit e ka një lloj funksioni të tillë, po pavarësisht se kuptohet që një Ferrari nuk është njësoj me biciklet, por kurse femrat pastaj kanë ndoshta disa prirje të tjera që nuk janë të lidhura drejt për drejt me teknikën, por shohin dhe gjëra të tjera. Për shembull, por femrat kanë vlerë që lidhen me familjen bashkë. Patjetër, ata kanë përgjegjësi kryesore, po. Meshkujt nuk janë aq po. Janë dhe me çështje refleks, po një gjë të vogël vetëm në raport me që mos ta. Me që po flisin për irracionalitetin e të blerit, e shoppingut e tjera. Shikoni ato tabela, keni një dhënë shumë interesante, investimi më i madh që mund bëj njeriu vetë në jetën e vet. Dhe që është me më tepër përfitime, është arsimi. Shikoni sa është përqindja e arsimit, investimi që bën secili, konsiderojnë si investim, 2%? 2%. Po. Shumë më pak se sa duhani dhe pija alkolike. Shqiptarët harxojnë 2 herë ca më pak. Për arsime se sa për pija alkolike dhe duhan. Është publik arsimi. Është shumë i fortë arsimi publik. Jo, po s'ka vetëm arsim, ke kurse, ke gjëra pafund që mund të bësh, nuk është problemi vetëm aty. Po në mentalitet ajo është goxha e rëndësishme. Dhe po të shikosh, jemi nga vendet me shitje. Gjykoj familje relativisht e mesme. Jo, me janë gjithat që është mesatare aty. Është mesatare, po niset kryesisht. Po shikoj se sa blenë shqiptarët libra pasaj dhe çfarë librash lexojnë. Se edhe këto janë. Këtu mos hyjmë kësaj se me statistikë lexojnë shumë më tepër se në vitin 1990. Jo, po se në 38-ën. Po patjetër që do lexojnë më tepër se në 90-ën. Jo, ati krahasoj me çfarë lexohet jashtë, jo me çfarë lexohet tu. Krahasoj me rajonin, se ti mos i krahasoj me Shtetet Bashkuara si kanë dhënë krahasim. Dhe krahasoj Maqedoninë, Kosovën, Malnezi. Ati krahasojnë për të njëjtat libra. Ati krahasojnë për të njëjtat libra. Jo për librat që përkthehen këtu. Po. I krahasojnë për të njëjtat libra. Volum blerje librash. Për cilësinë. Nuk i blejmë për t'i vënë në bibliotekë librat për zbukurim se. Jo, po ka gjëra tjera që lexojnë këtu, ka gjëra tjera që lexojnë jashtë. Ajo është tjetër. Tu ke komplet një kategori të caktuar librash, të cilët unë e di sepse jam në kontakt me botuesit gjithkohës, dhe të gjithë e dim, të cilët ti shkon dhe botuesi thotë që ky libër nuk botohet sepse nuk shitet. Dhe mbaroj këtu, këtu vendos ai tregu, konsumatori, i cili ka buxhetin. Kjo që kishim, po. Jo, kjo ishte ajo gjë. Unë mendoj që meshkujt ndoshta janë pak më të prirur, jo se është totalisht të ndarë, sepse edhe meshkujt kanë gjithë ato identitet. Janë më të prirur për drejt teknikës, ë? Drejt çështjeve teknike, do më janë të parë që mund mendojnë për blerë një kompjuter, një laptop, një iPhone, një gjë ose të shohin për këtë ose për atë. Se duhet kompjuteri. Thash nuk e ndaj në mënyrë kështu. Jo, patjetër që duhet. Po femrat për shembull, nëse për meshkujt shohin, meshkujt e bëjnë shumë pak dallimin midis 35 llojeve të ndryshme të perdeve. Po perdet si ble për vete femra? Po mirë, dakord. Shpenzim familjar për vete. Shpenzim personale. Për një mashkull dhe shumë e kollajshme zgjedhja, sepse në fundit shikon funksionalitetin, nuk e vet shumë mendje, dhe aq shumë, jo shumë, po dhe aq shumë mendjen, se sa kurse femrat shikojnë shumë aspekte tjera pasaj që është dallim psikologjik. Unë nuk e di në Shqipëri, po kam përshtypjen se jashtë femrat shpenzojnë më shumë. Femrat shpenzojnë më shumë. Po, domethënë për këto shpenzimet e imazhit tyre, të fëmijëve, të familjes, gjithave. Ai është shpenzimi përbashkët. Flasim shpenzimin midis i mashkullit dhe i femrës. Femrat shpenzojnë më shumë. Unë them që femrat, po, kanë më shumë shpenzime për kujdesin e tyre. Kryesisht në imazh, për veshjen, mbajtjen, kozmetikën, këto lloj shpenzimesh. Meshkujt shpenzojnë më pak tilla? Edhe elektronik, se edhe femrat blejnë pajisje elektronike, ashtu njësoj si meshkujt kanë përshtypjen jashtë paktën. Nuk e di në Shqipëri ndoshta meshkujt blejnë më shumë, po. Jo, në Shqipëri është ky problemi që femrave blenë meshkujt. Sa detoja kjo llogaria që në Shqipëri janë meshkujt që shpenzojnë më shumë dhe që blejnë më shumë, sepse u duhet të blejnë për vete këto pajisjet elektronike, të jenë të fiksuar mbas këtyre manive për makinat, por duhet blejnë edhe veshjet firmato për bashkëshortet, për të dashurat e tyre, pjesa më e madhe është kjo lloj blerje. Çfarë janë specifike? Çfarë blen meshkujt, çfarë blen femrat? Femrat blejnë kryesisht veshjet, domethënë që shpenzojnë për vete, pastaj domethënë pavarësisht se gjithmonë thuhet që femrat vdesin të blejnë këpucë, kam përshtypjen që më shumë bëhet blerje për veshjet në përgjithësi fustane.
këpucët pasaj dhe pasaj them që vjen bijuterit. Bijuterit që vjen direkt mbas këpucëve. Ndërsa për të meshkujt është ajo pjesa e këtyre gjërave pajisjeve elektronike, kam përshtypjen që ka hyrë dhe ky lloj trendi i ri meshkujve që kanë filluar të shpenzojnë shumë për veten, po aq sa femrat, në pjesën e kozmetikës, në pjesën e të tërës, e lukut në të tërën. Pra të unifikojnë blerjet pak a shumë. Të njëjtat gjëra që blejnë meshkujt, femrat blejnë dhe meshkujt, kam përshtypjen që po vjen gjithmonë duke u rritur ky lloj tregu edhe për prodhimet po bëhen më shumë unisex. Ti shohësh, po? Kam përshtypjen se femrat shpenzojnë më shumë për sa i përket kujdesit trupit edhe jo këto masazhet në përqendra estetike, që meshkujt besoj janë në numër. Se meshkujve nuk del dhe celulit. Maksimumin e dietë bëjmë për te që barkun. Jo, tani në Shqipëri kanë filluar të bëjnë masazhe shumë. Këtë kam vërë. Unë them duhet ndajmë se për cilat femra dhe për cilat meshkuj po flasim. Më thënë, unë nuk mendoj se shpenzimi më i madh që bëjnë femrat në Shqipëri janë qendrat e masazhit apo kozmetika, absolutisht jo. Unë mendoj se femrat shqiptare në shumicën e tyre, po marrim në një mesatare të tyre në gjithë Shqipërinë, se ne ustojmë edhe e dim se si është në Shqipëri, mendoj se shpenzojnë për gjëra funksionale, për gjëra që i hynë në punë të gjithë familjes, pra tentojnë t'jenë kursimtare dhe shpenzimet që bëjnë edhe me pagën që marrin edhe me lekët e familjes. I kontrollojnë më mirë lekët e familjes. Absolutisht, tentojnë të blejnë për shpinë, tentojnë të blejnë për fëmijët dhe janë tepër të sakrificës. Kurse burrat shpenzojnë pa logjikë. Kurse, jo, edhe burrat ata që s'munden sigurisht punojnë, sjellin lekët në shtëpi, gratë menaxhojnë. Për këtë grup moshe po flisni sepse në po ka flas për një mesatare, edhe moshe, edhe zonash. Për këto që ju po flisni, përket një grup moshe që është mbi 50 e lartë, e femrave që shkojnë, blejnë dhe pjata për shpinë, apo blejnë gota, apo kështu. Po në rast se marrin femrat për shembull që janë edhe te familjet e reja. Ble pjata. Po për ju vetë për shembull do preferoni të bleni më tepër diçka për shpinë se sa Vazhdo, familjet e reja, sigurisht janë edhe familjet e reja, po edhe aty besoj se femrat janë një qendër graviteti ku mblidhen lekët dhe kursehen me një korçillëk. Jo, nuk shpenzohen. Po pra po, dhe në qiftet e reja thua femra e mba, po më ne në nadzorë shpenzojmë pa për të kontrollu vetën. Jo, ndonjëherë bingo, ndonjëherë vigjoz, ndonjëherë drek me shokët. Blejnë çanta, për shembull ndrojnë çantat gjithkohë. Edhe kjo ndodh. Po ishte shaka. Kanë fjalën që nuk është e vërtetë që femrat shqiptare janë ato që shpenzojnë. Ndoshta është një kategori shumë e vogël e cila i ka mundësitë apo rrin në shtëpi apo po shumica e femrave shqiptare punojnë, domethënë po ai dhe shpenzojnë më pak se burrat. Dhe shpenzojnë më pak, po, shpenzojnë më pak. Femrat. Në mesatare. Në një mesatare nuk po flasim për ato të pasarelave tani ti. Për kozmetikën edhe për veshjen. Po flasim për po flisja për pasarelat, po flisja për jetën normale, sepse edhe unë jetoj atje ku jeton dhe ti, dhe i shohim realisht se sa shpenzojnë dhe sa nuk shpenzojnë femrat. Por nuk mund të themi që meshkujt shpenzojnë më tepër se sa femrat, sepse paktën ato femra që njoh punë dhe nuk njoh pak. Me çe kuptova unë Elisa ta shpenzojnë dhe lekët e femrave meshkujt. Jo, unë nuk e thash këtë. Thash nuk është çështje burras, është çështje grash, po mos t'i vihet femrës sepse këtu ato tentojnë. Jo, në rast se doni me fjalë në rast se doni ta nxirrni femrën si qenie me fjalë të pafajshme, mund ta nxjerrim fare mirë, por femra aq mirë sa ç'di të bëj ekonominë e familjes, aq shumë di dhe ti shpenzoj parat. Dhe ka të ndimin më të madh për të shpenzuar. Absolutisht. Bashkë do duhet bëjmë marrëveshjen e fjalës, që ato që janë shpenzime për familjen, mos konsiderohen. Femra kompromentohet më kollaj kur është para një blerje dhe kur është para një shitje. Ndërsa mashkulli është një çik më i tërhequr sepse di mirë. Elisa nuk kompromentohet fare, këtë po thosh. Po jo, në Shqipëri dihet historikisht që ai që shkon në dyqan për çdo lloj shpenzimi është po jap eksperiencën time që jo, blej gjëra funksionale kur duhen të nevojshme. Për shembull. Te Joni s'ke shkuar të blesh gjë. Akoma jo, po. Me që e tha Joni, me që të ndohen femrat, unë po e shoh Jonin këtu, që i veshur shumë bukur. Nuk e kam, mua më ndodh shpesh, për shembull që vinë femra tek unë, pothuajse çdo ditë, dhe ka nga ato femra që shohin sa më shumë copa shohin, aq më shumë i marrin dhe s'kan pas në mend t'i marrin, po. Dhe i them Joni ke të drejtë, po është një grup i kufizuar ai. Nuk ka rëndësi secili vet, po. Por i them që
okej, mbasi shoh ato, okej, shumë bukura janë këto që ke zgjedhur, po të bëjmë mirë një në rast se të pëlqejmë, pastaj fillojmë dhe i bëjmë të tjerat. Sepse më ndodh kjo mania për të. Më ndodh sepse po sigurt ja bësh shoqes vetja të copën pastaj që ka zgjedhur ajo? Jo, po vjen shumë shpejt se shoqja. Okej, me statistik në Amerikë 1 në 12 janë të prekur, se po flasim për varësin nga shoppingu, nuk po flasim sa racionali jemi ne dhe çfarë bëjmë. Po addiktit. Po pra pikërisht, tani po flasim për sindromën. 1 në 12 janë të prekur, që është më pak se 10%. Diku të 8.9 kam përshtypjen ishte tamam, dhe nga këto 80 deri 90% janë femra. Po kjo nuk do të thënë që shpenzojnë më shumë, janë të prekur nga shopping mania. Ndaj, pyeta kryesisht ku shpenzon më shumë. Për të shpenzuar më shumë mendoj që janë të dy një lloj, të dyja kategoritë. Megjithëse femrat kanë më shumë zëra ku shpenzojnë, pra kanë veshje, kozmetik. Flasim për kategorinë e personit që del nga shtëpia dhe kthehet me i qese, aty mund ta ketë dhe me gjëra. Shkon për 2 gjëra, shkon me 3. Probabiliteti është konca meshkuj vanitoz. Që blenë më shumë kremra e më shumë pucë. Po pse pasi të nga me kremra dhe Elisa? Jo, po them dhe me thënë. Unë do thoja një vaniteti nuk ka gjini. Mund të jetë ata që ka normale për meshkuj që ka vanitet. Jemi ne kur trajtohemi, domethënë nuk është asgjë e keqe. Ta dinë dhe meshkujt e sa mirë është kur trajtohesh. Nuk ka asgjë të keqe. Po në rast se marrim një bilanc, për shembull, meshkujt mund t'i kushtoj 70.000 lekë apo ku ta diun, 100.000 lekë në muaj palestra, që shkon, bën palestër, sauna e tjerë. Po femra nuk bën palestër, vetëm palestrën 100.000 lekë, por femra bën dhe maskën që kushton 50.000 lekë, bën dhe depilimin që kushton 50 tjera, bën dhe... Rruga mesatare në Shqipëri është 170, tani për çfarë po flasim? Për cilën, për sa njerëz? Po flasim për shoqërinë shqiptare. Nuk e kanë... është dhe një gjë që... Po flasim për një lloj manie që dhe ato femra që mendojnë që nuk kanë mundësi, prap ndrojnë që ta kenë këtë mundësi të bëjnë. Mania nuk mund të thonë tani për këto flasim kë shtresë, sepse mania nuk e kanë luksin ta kenë shtresat. Jo, pra nuk e kanë luksin ato shtresa, është dhe blesh gjëna. Në Shqipëri ata që janë është gjëna kur preken këto shtresa që nuk e kanë fare mundësinë që po flasim kanë 70% ushqim të preken nga ajo nga shoqëria dhe nga ajo promovim që i bëhet një figure. Ju solla një shembull është kronik, nuk e kam tani ty asjell, po them gra pensioniste të 60-70-at që shkojnë te tregu i hapur, aty mund të jetë 5.000 lekë, mund të jetë 3.000 lekë, nuk e di vesha. Është mani për të shkuar për ta marrë gjë, herë për nipin, herë për mbesën është. Po që të ndjen mirë, niprit dhe mbesat ajo. Po mirë, ajo është sëmundje. Në farë mënyrë ajo bësh po edhe shkojnë gjithë ditën shopping, shopping mania. Kjo është i lloj mania. Shopping mania është karakteristikë e individit, pra e egos. Po jo kur një gjysh e blen për niprit edhe për edhe krijohet nga influencat e jashtme. Kemi për shembull televizorë të dedikuara tani për telemarketing, dhe ti aty do s'do në momentin që je në shtëpi, nuk e çfarë të bësh, shef ato dhe krijoni varësi. Edhe e mbyll atë, fillon lexo libër dhe në rregull. Duhet pyetje shumë e vështirë kjo me specifiku tash kush blen në Shqipëri, meshkujt apo femrat. Po tani ne prandaj jemi 8 veta që mesatare. Me çfarë logjike do ecim? Kush i menaxhon parat? Tash sa përqind e shqiptarëve, e meshkujt shqiptar menaxhojnë parat. Sa e pavarur është femra në Shqipëri? Mund të ketë një kategori tjetër ku femra është shumë e pavarur financarisht, punon. Dhe ndoshta këtu dalin gjithë këto stereotipet e femrës moderne që përmendjoni edhe gocat ku ka masazhe, maskat e tjerë. Po unë do ta shikoj edhe shpenzimin si proces gjinor. Domethënë kush e bën pazarin? Ku do ta konsiderojmë atë lloj shpenzimi? Cilat të ardhura? Në shkuptim. Në kuptimin që disa meshkuj shqiptar, shpenzimet që janë familjare, që do thotë diçka për shtëpinë, një gjë që ta ndajnë dy. Flasim shpenzimi personal. Flasim për shpenzimet personale. Ku i gjen parat një femër e cila duhet i marrë leje burrit që më duhen kaq para që unë të blej diçka për veten time. Kam përshtypjen që kemi në një këndvështrim tjetër, unë do të thoja këtë që... Jo, ky është këndvështrimi i menaxhimit. Jo, pyetja, nuk është vetëm menaxhimi, në strukturën e shpenzimeve të një buxhetit një familje. Sa nga ky buxhet, përveç këtyre shpenzimeve të tjera, nuk ka rëndësi kush i ka financuar, pra nga kanë ardhur, shkon për nevojat që ka vajza, dhe unë them që dashje pa dashje, pavarësisht se burrat sot kanë filluar të kujdesen shumë më tepër për veten, një pjesë, vetëm duke filluar edhe nga kremra, edhe nga maskat, edhe nga të tjera, gratë vazhdojnë të kenë një shpenzim më të madh për faktin, jo, e ka fjalën qoftë edhe për ato kujdeset e nevojshme që kanë bëjnë me shampull dhe me maskat, pa shkuar elementarja, duan maskën e flokut, duan kremin e flokut, duan maskën e fytyrës. Një burr nuk ka kaluar dhe me 2 palë këpucë, po një grua kërkon të ketë shumë më tepër këpucë dhe sandale. Dhe të kuptim se shanet që kishin borxh rreth 70.000 euro. Okej, 78.000 euro
nëse marrim që femrat kanë marrë unaza varse, mund të mjaftojnë 3 ora meshkush edhe mbaroj që të buxheti. Po që meshkët e kanë që zërin më të lartë, do të shpenzive. Po, ora femrës mund të jetë po aq sa e meshkujt, se biles janë çik më të shtrenjta ora. Zakonisht kanë tendencën që sepse janë edhe me diamante. Elementi i presionit social dhe kulturor që ushtrohet është nuk është i neglizhueshëm në rastin konkret. Meshkujt në përgjithësi janë më pak të ekspozuar ndaj presionit. Do më është më kollaj të jesh mashkull, do ta përballosh presionin se sa femër. Femrat janë më të ekspozuar në kuptimin që nga femrat kërkohet shumë më tepër mirëmbajtje, në thonë za, që të ekspozohen më tepër, të jenë më të bukura, të rreqin vëmendje etj. Po pse meshkujt duhet të jenë shumë tutë? Jo të jenë shumë tutë, po në shoqëritë tona janë maskiliste. E dikur do jemi ditën e barabartë atëherë kur një institut bukurie, një sallon bukurie ose çfarëdo, do kesh 50% meshkuj, 50% femra. Jo, në Francë është ke 30-40%. Po ta them në një institut bukurie që unë njoh shumë mirë, i ke 40 në Versailles, se njoh pronaren, janë 40% të klientëve meshkuj. Po të arriti edhe që bëhen 50, atëherë do thushi presioni është njësoj. Aktualisht presioni është shumë më i madh mbi femrat se sa mbi meshkujt. Po varet në cilën zonë të Parisit është. Në Versailles. Tani që mund të dani statistika që janë meshkuj me përgjithësi më të mëdha që shkojnë, sepse me aq sa unë di dhe duke qenë brenda kësaj pune, unë mendoj që dhe në botë meshkujt janë nuk janë 100% gjithë që shkojnë blen kremra apo blen minoritet, janë minoritet. Nuk ja kërkon shoqëria atë. Si, nuk ja? Nuk ja kërkon shoqëria atë. Një femër e ka shumë më të kërkuar si presion nga shoqëria që të jetë të paraqitur sa më bukur etj. Është vetë presioni i padrejtë. Jemi shoqëri maskiliste. Atëherë është bota e padrejtë, gjithë bota stresi që kalon një mashkull moshën 30 vjeç për shkak ndryshimeve të bukurisë etj. Nuk krahasohet fare, shumë i vogël. Minimal raport me stresin që kalon një femër apo bën miku bukur. Kjo është faj Ermal se do të ishe femra pastaj më të reja më të vogël. Jo, është faj shoqërisë. Se Ermal dim të shoqërisë. Mania fillon e kap më shumë këto femrat mbi 35 vjeç. Është vërtet. Është momenti ku duhet adoleshentë fillojnë edhe shqetësohen për domethënë në adoleshencë kompensojnë diçka që lënë me diçka që fitojnë. Po patjetër është presioni social, ai nuk është prirje më shumë sepse fillon i kap kjo frika e është presioni social, nuk është prirje instinktive. Presioni domethënë të mos dukurit aq bukur sa e plakjes, e krijimit të një lloj statusi. Nuk janë më treg, se koha që kanë frikë dalin plazh. Po, edhe ose nuk kanë frikë dalin plazh sepse shpenzojnë shumë gjatë gjithë vitit për të mos pasur frikë për dalur në plazh. Spotet publicitare kthehemi për pjesën e tretë. Jemi rikthyer sërish në transmetim për pjesën e fundit të emisionit titulluar Mania, në fakt kemi folur për raportin që kanë me blerjet, kryesisht për te i tendencës botërore që natyrisht është më strukturuar, kemi folur edhe për atë që mund të quhet tendenca e blerjeve në shoqërinë shqiptare, nëse mund të quhet tregu shqiptar, se ende është fjalë shumë e madhe. Në pjesën e parë, në pjesën e dytë kemi folur për raportin gjinor, pra kush janë më të angazhuar në atë që quhet shopping, meshkujt apo femrat. Në pjesën e tretë do flasim për një fenomen krejtësisht të ri, të shfaqur vetëm në videot e fundit, madje një fenomen i ri gati një dekadë edhe në botë, ose kryesisht një dekadë, dhe në botë në Shqipëri ndoshta fenomeni 2-3 viteve të fundit dhe që lidhet me shoppingomanin ose dëshirën për të bërë shopping në internet. Natyrisht që blerjet online kanë filluar të jenë masive tani në pjesën më të madhe të vendet të zhvilluara të Shtetet Bashkuara të Amerikës ose disa nga vendet kryesore të Bashkimit Evropian, madje në mos gaboj, mund të jem ndoshta jo krejtësisht i saktë, është Britania e Madhe ajo që mban vendin e parë për blerjet online. Gjithsesi, un kam një tabel që lidhet me blerjet online në Shtetet Bashkuara të Amerikës vetëm në sezonin festiv. Pra në sezonin festiv që ata e quajnë që nga fundjava e parë mbas Thanksgiving, pra në fund të nëndorit dhe deri javën e parë të janarit, pra rreth një muaj e gjysëm që quhet sezoni i blerjeve të fundvitit, për Krishtlindjeve, vitit të ri, të gjithë kësaj periudhe festive, për të parë se sa prej njerëzve blejnë në dyqane, pra edhe sa prej tyre blejnë online në internet. Gjithsesi doja të pyesja një herë, zotja Hasimja, sa është kthyer një tendencë përdorimi i internetit dhe për blerje në Shqipëri? Unë shoh vazhdimisht koleget mijat që marrin kështu kuti postare me rroba në internet. Me rroba në internet. Po që më duket i çike çuditshme. Se dhe nuk i provojnë. Po e fus te kategoria e gjërave të çuditshme të femrave që me meshkut si kuptojmë. Kështu që i bi shkurt, po është vështirë ta mendoj si mund blehet diçka në një veshje në internet. Maksimumi veshje si mund blehet në internet kanë qenë kostume futbolli për çunat e mi, po pjesën tjetër s'e di.
Është pyrë një tendencë. Po, në Shqipëri blenë edhe nga ato që kam pa unë dhëna, blenë edhe nga gjëra që janë tipike, janë modë dhe jashtë, tipik kështu Victoria's Secret e kështu gjërash. Po, se nuk ka dhe dyqan për të Shqipëri që jo, kam pa një dyqan që ka, vetëm për ato që s'pagohet dogan, sepse nuk peshojnë shumë prandaj. S'është e lidhur me shkeshën, me faturën. Sa e ha faturën, të shkojnë nga njëra ato që ble. Ta tregoj gjë interesante këto kolegët e mia që kanë pa duke ble rroba, nuk pagojnë dogan sepse i kanë rregulluar, i kanë bërë gjërat në mënyrë të tillë që mos kaloj këtë pesha, nuk e di se si është me këtë. Çështjen e sasisë shumë që shpenzon. Se di, unë paguaj gjithmonë dogan me libra. Se po flasim vetëm për veshjet, po është çështja e blerjes librave në internet, po shumë masive, çështja e blerjes elektronikës që ti e përdor në internet. Sikur të bleshim aq shumë libra, do ishim duke fol për filozofi tash, ne. Po tani secili ato të vetën ka ti për libra. Unë libra blej, atë kam konsumin po. Libra thash më blej një gjë maksimumi për fëmijët në shëdin e lodër o diçka. Aq qoftë edhe në kushte minimale e përdor. Libra rregullisht çdo muaj, po. Sa afërsisht në vit? Në vit? Po. A, se di, mund të llogarisë në muaj, diku të... po themi 100 euro në muaj. Po, 100 euro në muaj, që i bje rrët 1200, 1300? Se mund blej, po, jo, ka rasti që mund blej dhe më tepër, se varet janë me pjesë. Po si numër? Si numër librash? Varet se ku i blej dhe si i blej. Ka website e sot që mund blesh libra shumë lirë. Ke një blerje të përmuajshme në internet për libra. Pra e përdor internetin, është konsumi kryesor. Shoppingun internet për libra. Po ki parasysh që librat janë dhe profesionim, se nuk mund pritet që të gjithë blejnë libra. Po natyrisht se një që për futboll si duhet libra, këput sport dhe të blej. Po e përdor, po flesim për çështën. E përdor rregullisht. Rregullisht. Patjetër. Elona? Dhe jo një website, po disa madje. Me statistika në Angli, rreth 50% janë bëhen blerjet online, tani që flasim, dhe mbi 65% konsultohen njërë online para se të shkojnë të bëjnë blerjet offline. Pra, i shohin njërë online? Shohin njërë, katalogun, çmimet, kërkojnë tregun, bëjnë research-in e bëjnë online, që është numër shumë e madh. Sa është shuma totale e blerjeve? Në 2009 ishin 100 miliard pound, po duket se është rritur. Më duket se ishte, nuk e mbaj më të mirë, më duket se ishte 147 bilion. Bilion, po, pound. Po është rritur me 50% nga 2000. Është rritur edhe nga viti 2000, nga 9.7% në vit ka pasur një rritër blerët online. Në Shqipëri e përdor blerën online? Unë e përdor. E kam pas përdor dhe kur kam qenë për veshje dhe për libra. Kur kam qenë në Angli, vetëm kështu i bleja gjëra, sepse kurse ndë shumë ka. Hyn çdo muaj për të blerë online? Po. Hyn po thuajse çdo muaj. Pra ke kam në disa sajte të ndryshme? Kam karta membership, do të thonë që jetë antarësie dhe ato dërgojnë ofertat. Ndërkohë në ofertat, dhe në momentin që shikon që diçka, do më thënë, edhe të duaj, edhe i gjenë më mirë andej se sa e ke parë këtej, ose në tregun që ke parë gjithë andej, e bëj blerët online. Përdor blerët online? Blerët që s'kan lidhe me veshjet. Po s'ka rëndësi, po e përdor blerët online. E përdor internetin online. Kryesisht gjitha këto periodikët akademik, si për normalit, që lidhe me fushën, bileta avioni, udhime. Po. Cilat ofrohen tashmë është elektronika, prenotim hotelesh, booking e tjerë. Më pak kam risku me veshje, madje kur s'kam provu, maksimumi mund të kem vajt deri në një parfum, kaq. Si janë shumë të sigurt meshkujt blerë. Dhe problemi zgjedhjes. Elisa? Se përdor fare? Nuk më pëlqen fort teknologjia, kështu që unë i blej gjërat kështu në treg, kur kam qenë në shkollë në Amerikë, kam jetuar 5 vjet në Amerikë, kam bërë shkollën, edhe librat më pëlqen dhe t'i bleja në ato libraritë e vogla ku shiteshin, megjithatë ndonjëherë kur nuk mund gjeja aty, sigurisht hyje dhe e gjeje në internet, e si dhe mund t'a blej me më të lirë, e tjera. Studentët përgjithsisht i bëjnë këto. Edhe përdorur ka online. Po që të blej veshje në internet, as që mund t'a... Se mendon fare? As që mund t'a përfytyroj, jo. Floriana, e mendon? Po, e mendoj, patjetër. I ble? I blej. Çfarë ble kryesisht? Po, veshje blej, libra blej shumë në internet, revista të huaja blej. Se mos revistat e modës si gjenë në Shqipëri. I blej në internet. Pastaj, më përpara, kur kam jetuar në Amerikë, blija çdo lloj gjëje, deri tek mobiljet i bleja në internet. Edhe mobiljet në internet? Po, edhe mobiljet kam blerë. Tani e përdor blerën online çdo muaj, rregullisht? E përdor, po kryesisht për këto gjërat e vogla, veshje dhe... Sepse është dhe problem ardhja, domethënë postimi për Shqipëri. Kurse këto gjërat më të mëdha. Por Shtetet e Bashkuara dhe për gjërat mëdha, pra dhe për mobilje. Zefina? Kisha shoqet mia në Amerikë që këpucët i blenin me kredi
Online. Me karta kreditit dhe pastaj... Po tani çdo gjë me preashtim, burrit që se ble dot online, ble çfarë duash. Se po të mundin dhe ato ta blenin, po. Burrin jo, po. Po të mundin do ta blenin. Dhe vinte pastaj fatura nuk e paguanin tot, sigurisht, probleme familjare. Po shkon pastaj te psikologu. Dhe unë nuk e kuptoja kur dilemat e tyre, dhe më pse ishin kaq të parahatuara, sa duhet tani të blenin kputcet e tyre online. Po se tani varet nga këndvështrimi, disa e parahatuar ju e dukur ti atyre që nuk e çajin. Jo, ato e dinin, unë dilja, bleja librat kaq. Edhe rrobat. Zefina e përdor? Jo, absolutisht, dhe mund të them që jam klientja më e keqe për bankën ku e kam marrë atë kartën, e kam marrë kartën me cilën mund të bëj blerje, por nuk e kam përdorur asnjëherë. Internet syn fare? Sepse dëgjoj shoqet e mia, tundohem deri në momentin kur dëgjoj shoqet e mia ose kolegët në punë që shkëmbejnë me njëra tjetrën adresat, hy për t'i parë, por asnjëherë nuk kam klikuar, nuk ashtu si as biletat si ble online? As biletat? Biletat po, edhe këto prenotimet për pushime po, por jo për veshje, sepse, si qëta Elize, nuk arrit do ta perceptoj që të blej një fustan pa e prekur, pa e provuar. Rezervimi online që shkuar 81% i hoteleve, krahasuar me rezervimet me agjensi ose me telefon. Ndërsa për këto gjingla-minglat e vogla, fustanet e gjërat nuk mund t'i... Bizhu për shumë. Nuk e di. Kurse eBay është më interesanti nga gjithë, se eBay mund të blesh që nga qenë familjar, deri te korniza për shtëpi, deri te golfi i Angela Merkelit mund ta marrësh, atë golfin dysht Angela Merkelit. Vesh edhe ne vesh kinezi. Qa zgjen? Vesh ka kinezi. Ose statuja në dyll personave të famshëm, qa zgjen? Ky është rast patologjik, ka shitur për iPadin. Për iPad. E kam përdorur, realisht për biletat e avionit tani janë bërë më të shpeshta. Për libra, kur vjen puna jo për veshje të cilat ka nevojë. Jo. As këpuc? As këpuc, sepse normalisht janë shumë nazelije të këmba. Njef që blen këpuc? Njof që blen këpuc. Ndërsa porosit tjera që mund të kenë të bëjnë me gjëra që nuk është se kanë aq problem për masën, sigurisht që kanë bërë, në momentet të caktuara, por... Po je aktive, gati çdo muaj? Jo, nuk mund të them çdo muaj, sepse nuk vë buxhet në dispozicion për të bërë blerje. Jo, nuk ka rëndësi, edhe për këto, për rezervime, për rezervimet këto është gjëja më normale, edhe përpara se agjensit kishin detyrimin për t'i bërë gjitha me internet. Pra dhe në kohën kur ti mund shkoj në një agjensi dhe mund të gjende... Në fakt ata përdornin një dhe mënyrë kështu që ti kontakton drejt për drejtën. Joni? Librat po ashtu, ndo një pajisje elektronike kur e ke të qartë se çfarë të dhënash të duhet, ose në një program kompjuterik deri në këtë nivel, jo më shumë se kaq. Joni? Kurse mua më pëlqen që gjërat i prek me dorë dhe t'i shoh vetë nga afër. Nuk, për arsye kohë, nuk kam shumë kohë që të futem në internet edhe të blej edhe të pronotoj, dhe biletën në avionit shpeshherë më ndodh që e pronotoj me telefon dhe nuk futem atje. Për to në tysh në internet? Për to të futem në internet. Ko është, da jo, të dish se si të blesh në internet është një historin vete. Në fakt kjo është, sikur se e thasht, është përqindja e blerjeve në Shtetet Bashkuara të Amerikës në sezonin e festave, nga fundjava e fundit e nëntorit deri fundjavën e dytë afërsisht të janarit. Në vitin 99, ata që blinin dyqan ishin 51%, dërsa ata që blinin online ishin 26%, ndërkohë që kjo varion, pra ka ullje dhe ngritje në momentet caktuara, por në 2 vitet e fundit, pra në vitin 2009 fillimisht, ka kaluar blerja online është 22%, kundrejt 36% që marrin në dyqan. Në vitin 2010 ka shkuar 32% që blinin në dyqan, pra me parandor, dhe 51% me parandor, me cards currency, 51% online. Në vitin 2011, rritja online është 57% raport me 29% që blejnë duke shkuar vetë në dyqan. Kam përshtypjen lidhet dhe me çmimet, blerja online është më e lirë. Ka lidhet me çmimet, mund të lidhet dhe me faktin se jeta shumë intensive dhe vajtja në dyqane, pavarësisht se në Amerikë dyqanet rinë hapur deri në 10-11 të darkës, lëvizja, mundësia për t'i gjetur. Pra është lehtësi, thoni, jo? Është një lloj lehtësie për ata që si thua janë të orientuar dhe janë mësuar, sepse është edhe kjo guida për tyre në websajtet caktuara, në rrjetet caktuara në cilat ti do të marrësh produktin, është një pjesë e ushtrimit, domethënë duhet të jesh ushtruar që të jesh i suksesshëm dhe edhe rritja tregon dhe atë gjë. Mund të ketë edhe oferta të cilat mund të kenë të bëjnë me faktin ke shumë produkte që ti nuk i gjen në dyqan,
dhe ai t'i ofron vetëm online. Ose që i gjen online një gamë produktesh që ti duhet lëvizësh në 10 dyqane, aty i gjen gjitha në një sajt, se është dhe ky një problem vete. Dhe bëhet fjalë për një numër shumë të kufizuar vendesh që e aplikojnë këtë, sepse 20... është një bum i jashtëzakonshëm. India. Ose në shtrirjen, po kjo është super... Po 20% e njerëzve në botë nuk kanë qasje fare në internet, statistika zyrtare. Ky është edhe Bashkuar e Amerikës. As kanë një rrjet Ky është edhe Bashkuar e Amerikës, por po të mendosh që rritja është në 5%. Unë mendoj që në rast se do të shikoni modën e momentit që është tani, është blerja online e veshjeve, këpucëve, aksesorëve. Ka një trend frikshëm rritjes së modës. Ata që kanë akses, jo të gjithë. Nga një film ke bler diçka dhe di se si, jo, edhe ti vetë e di se çfarë kërkon. Dhe në gjithmonë problemi është kur ti do të blesh diçka edhe në një linjë që nuk e ke provuar ndonjëherë. Plus çojnë alertë dhe ti hutohesh. Këto websajtet ku mund të blesh janë zakonisht shumë mirë të organizuara, që ta japin në përshkrimen me detaje çdo gjëje që do blesh. Kanë dhe drejtën e kthimit. Ti mund ta kthesh në drejtën e kthimit, ka blerës që komentojnë për produktet që blejnë, kështu që mund të thonë maksirat ose gjërat e mira që kanë, kështu që është shumë dhe që perfeksionohen. Me kalimin e kohës vinë duke u sofistikuar, duke u bërë më të thjeshtë. Unë kam patur eksperienca shumë mira duke me bleret online. Tendencë e re në Shqipëri, me sa duket do filloj shtrirja dhe më tepër që përdorimi i internetit vjen duke ushtuar rreth 1.2 milion shqiptar përdorin nga së pashun internetin në mobile, gjë që ishte i pa imagjinueshme disa vjet më parë. Besoj që jemi në transmetim prej rreth thuajse 1 orë 45 minuta, mbetet vetëm të falenderoj 8 ftuarit që ishit sot në emision dhe ju që na keni ndjekur, do rishihemi sërish nesër mbrëmje. Natën e mirë dhe mirupafshim.